Në verën e vitit 1950, fizikani Enrico Fermi hëngri drek me kolegët e tij në laboratorin kombëtar të Los Alamos. Biseda kishte filluar nga diçka e parëndësishme, gumëzima e lajmeve për OVNIT dhe fluturakete të çuditshme. Por pastaj Fermi bëri pyetjen. Pyetja ishte e thjeshtë, aq e thjeshtë sa duket e pabesueshme. Ku janë të gjithë? Tha ai, ulur në tryezë mes kafes dhe risive të kuzhinës së kantinës. Askush nuk qeshi, sepse askush nuk ishte përgjigje. Edhe sot, 75 vjet më vonë, askush nuk ka. Universi ynë ka 22 miliard galaktika të zbulueshme. Vetëm në galaktikën tonë, rrugën e Qumështit, janë 10 miliard yje të ngjashëm me dielin tonë, dhe shumica prej tyre kanë planete. Sipas llogaritjeve të astrofizikantit Frank Drake, numri I qytetërimeve të mundshme inteligjente vetëm në galaktikën tonë varion nga 10.000 deri në 10 milion. Matematika thotë se gjithësia duhet të jetë e mbushur me zë, me sinjale, me shenjë ekzistance. Por kur shikojmë qiellin me teleskopët tanë më të fuqishëm, kur dëgjojmë me antenat tona radio gjigante, dëgjojmë vetëm heshtje. Heshtja absolute, kozmike, tronditse. Çfarë do të thotë kjo heshtje? A është universi vërtet I zbrazët? Apo heshtja tregon diçka shumë më të frikshme? Çfarë nëse çdo qytetërim inteligjent, pa përjashtim, arrin një pikë të caktuar zhvillimi dhe pastaj zhduktet, pa gjurmë, pa zë, pa kujtim? Dhe çfarë nëse ne jemi pikrisht aty tani, para asaj pike? Sot do të udhtojmë në përpyetjen më të madhe shkencore të njerëzimit. Dhe disa nga gjërat që do të zbulojmë, duhet ta ndryshojnë mënyrën se si e shikoni çdo mëngjes kur zgjoheni. Fillojmë me një fakt që shpesh anashkalohet. Universi ynë I vjetër ka 13 pikë, 8 miliard vjet. Dieli ynë ka vetëm 4 pikë, alt miliard vjet. Kjo do të thotë se ka yje dhe planete rrotull tyre që janë 9 miliard vjet më të vjetër se sistemi ynë diellor. 9 miliard vjet. Njeriu modern, Homo sapiens, ekziston prej vetëm 300.000 vjetësh. Nëse do të ishte ndonjë qytetërim tjetër I cili u shfaqet vetëm 1 milion vjet para nesh, njësia e kohës që në shkallën kozmike nuk është asgjë, ata do të kishin pasur kohë të mjaftueshme për të kolonizuar të gjithë galaktikën tonë. E megjithatë, askund nuk shohim asgjë. Imagjinoni diçka. Merrni të gjithë historinë e tokës, 4 miliarde 500 milion vjet, dhe kompresojeni atë në 24 orë. Toka formohet në mesnatë. Jeta e parë thjesht shfaqet rreth orës 4 të mëngjesit. Dinosaurët dalin në skenë rreth orës 22:40 minuta pas dite. Zhdukja e dinosaurëve ndodh 20 minuta para fundit të ditës. Dhe ku jemi ne, Homo sapiens, në këtë grafik? Shfaqemi në orën 23:59 minuta. 56 sekonda. Na janë vënë vetëm 4 sekonda. E gjithë qytetërimi ynë industrial, fabrikat, satelitët, armët bërthamore, interneti, ekziston brenda 2/1000 të sekondes. Jemi një flusk, jemi një frymëmarrje e shkurtër e kozmosit. Tani zbatoni të njëjtin mendim për galaktikën tonë. Nëse do të kishte qytetërime që lindën 9 miliard vjet para nesh, ato do të kishin pasur në dispozicion 9 miliard vjet zhvillim teknologjik. Për krahasim, ne kemi arritur të dalim nga shpella vetëm 10.000 vjet më parë. Brenda 100 vjetëve të fundit kemi shpikur avionin, kompjuterin dhe raketën kozmike. Konsideroni trajektoren. Nëse vazhdon ky ritem eksponencial, ku do të jemi pas 1000 vjetësh, pas 1 milion vjetësh, pas 9 miliard vjetësh? Çfarë teknologjie do të mund të kishte krijuar ndonjë qytetërim I tillë? Shkencëtarët përllogaritin se një qytetërim I avancuar mjaftueshëm mund të kolonizojë të gjithë galaktikën tonë brenda 5 deri 10 milion vjetësh, duke përdorur vetëm fizik që ne tashmë e kuptojmë. Pa teleportim, pa udhëtime me shpejtësi të dritës, vetëm me proba robotike që shumëzohen vetë të ngjashme me ato që edhe ne filluam të imagjinojmë. 5 deri 10 milion vjet, kur galaktika ka 11 miliard vjet histori. Është si ti duhet 1200 minutave një mëngjes të plot pune, ndërkohë që dita ka 1.200.000 orë. Është gjë e vogël, dhe megjithatë, ne nuk shohim asnjë gjurmë, asnjë sinjal,
asnjë strukturë kozmike që të tingëllojë artificiale. Kjo është paradoksi i Fermit, dhe sa më shumë e studiojmë, aq më i frikshëm bëhet. Jo sepse tregon se universi është i zbrazët, por sepse tregon diçka shumë më të errët. Universi ndoshta ishte plot dhe pastaj diçka i heshti të gjithë. A jeni gati të dëgjoni çfarë mund të jetë ajo diçka? Sepse përgjigjet që kanë propozuar shkencëtarët janë njëra pas tjetrës tronditse. Në vitin 1961, astrofizikani Frank Drake ull në një dërras të zezë në observatorin e Green Bank, Virginia, dhe shkroi një ekuacion. Ky ekuacion nuk ishte veçanërisht i komplikuar matematikisht, por i bëri shkencëtarët të heshtin për herë të parë për arsye krejtësisht të ndryshme nga ato të zakonshmet. Drake e quajti atë ekuacioni i Drake dhe pavarësisht se sa e thjesht duket formula, ajo mbetet deri sot dokumenti shkencor që ka ndikuar më shumë pyetjet ekzistenciale të njerëzimit. Ekuacioni i Drake llogarit numrin e qytetërimeve aktive të inteligjencës në galaktikën tonë. Ai merr parasysh faktorë të tillë si sa jetërin formojnë çdo vit, sa prej tyre kanë planete, sa nga ato planete janë potencialisht të jetueshme, ku do të zhvillohet jeta, ku jeta do të bëhet inteligjente, ku qytetërime do të zhvillojnë teknologji komunikimi dhe sa kohë do të qëndrojnë aktive. Drake vet, duke futur vlerësime të arsyeshme, arriti në një numër. Nga 10.000 deri në 1 milion qytetërime aktive vetëm në zhugën e qumështit. Bashkëpunëtori i tij i njohur, Carl Sagan, e quajti këtë optimizëm të justifikuar shkencërisht. Por ekziston një ndryshim i thellë midis ekuacionit të Drake dhe realitetit. Dhe ky ndryshim na detyron të bëjmë pyetjet që shumë nga ne i kemi shmangur. Cili faktor i ekuacionit të Drake është 0? Sepse nëse produkti i gjithë ekuacionit është 0, nëse nuk ka asnjë qytetërim aktiv tjetër, atëherë njëri nga shumëzuesit duhet të jetë 0 ose shumë afër zeros. Dhe ky shumëzuesi misterioze ka emër. Shkencëtarët e quajnë atë filtri i madh. Ideja e filtrit të madh u paraqit për herë të parë nga ekonomisti dhe filozofi Robert Hanson në vitin 1998 në një ese që shumë shkencëtarë lecuan me një frymë dhe pastaj nuk mund ta harronin. Hanson argumentoi: nëse universi nuk është i mbushur me qytetërime të dukshme, atëherë duhet të ekzistojë diçka, një pengesë, një kufizim, një filtr që i eliminon pothuajse të gjitha qytetërimet para se ato të bëhen të dukshme nga jashtë. Kjo pengesë mund të jetë diku në të kaluarën, ose mund të jetë diku para nesh, dhe këtu fillon ankthi real. Nëse filtri i madh është tashmë pas nesh, nëse ne tashmë e kemi kapërcyer pengesën kritike, atëherë jemi të paktit me fat. Jemi mrekullit, anomalitë e rralla të universit. Jeta mund të jetë e vështirë të lindë, inteligjenca mund të jetë e rrallë, qytetërimet mund të mos arrijnë kurrë teknologjinë e duhur. Dhe nëse kjo është e vërteta, atëherë heshtja e universit është lajm i mirë, sepse do të thotë se ne jemi veçantia, ekzistojmë, dhe ndoshta jemi të vetmit. Por nëse filtri i madh është para nesh, nëse ne ende nuk e kemi kalluar atë pengesë vdekjeprurase, atëherë ajo heshtje kozmike është diçka shumë tjetër. Është paralajmërim, është jehona e zhdukjeve të panumëruara. Çfarë mendoni ju? A është filtri i madh para nesh apo pas nesh? Merrni kohën tuaj për të menduar, sepse përgjigja që zgjidhni ndryshon çdo gjë. E kuptoj mirë çfarë mendoni tani. Po, por kjo është thjesht spekulim filozofik. Keni të drejtë të jeni skeptik. Shkencëtarët janë të irrituar me drejt kur koncepte shkencore shtremrohen për të mbështetur idetë pseudo-shkencore, por le t'i lëmë anash spekulimet dhe të shikojmë fakte konkrete. Fakte që vijnë nga 2 deri 3 dekada studimesh të kujdesshme nga universitetet dhe laboratorët më të mirë të botës. Le të fillojmë me pyetjen e madhe. A ka shenja jete në historinë e universit son? Shkencëtarët kanë gjetur indikacione të rëndësishme. Kur studiojmë kompozimin kimik të meteorëve të lashtë dhe rokat e hënës, gjejmë molekula organike komplekse, bloqet bazë të jetës, të formuara spontanisht. Kur studiojmë sistemin diellor, gjejmë se gjendjet bazike të jetës janë jashtëzakonisht të zakonshme. Uji ekziston në disa hënat e Saturnit dhe Jupiterit. Baza organike të jetës gjenden edhe në komet. Jeta, në formën e saj primitive,
Ndoshta nuk është aq e rrallë sa mendonim. Kjo, ironikisht, e bën paradoksin e Fermit edhe më të frikshëm. Jo më pak. Në vitin 2018, astronomi Robin Hanson dhe ekipi i tij nga Universiteti George Mason publikuan një analizë statistikore të shkallëve të zhdukjes planetare. Ata analizuan mbi 150 sistemet planetare të zbuluara dhe llogaritën probabilitetet e zhdukjes. Rezultati ishte befasues. Jo çdo sistem planetar është i barabartë. Shumë prej tyre kanë karakteristika, shpërthime të rrezatimit, ndryshime orbitale, që do të bënin jetën jashtëzakonisht të brisht. Por edhe sistemet shfaqin modele të frikshme, periudha zhvillimi, pastaj heshtje. Tani merrni parasysh historinë e tokës son. Jeta ka shfaqur mbi 5 zhdukje masive. 5 herë gjatë historisë biologjike të planetit ton, diçka e fshiu, pothuajse gjithçka. 5 herë bota u boshatis dhe jetës ju desh të niste nga e para. E frikshme? Po. Por edhe more e frikshme është kjo, se cila nga ato zhdukje soli diversitetin e ri. Çdo krisje soli rifillim. Ne nuk jemi rezultati progresit të drejtë, ne jemi produkt i mbijetesës brenda katastrofave të shumta. Astrofizikani David Greenspoon nga Instituti Planetar i Shkencave ka argumentuar se sistemi jon diellor është, jo vetëm sepse toka është në distancën e duhur nga dielli, por sepse kemi hënën e madhe që stabilizon boshtin ton rrotullues, kemi Jupiterin gjigant që kaplon asteroidet shkatërues, kemi fushën magnetike që na mbron nga era diellore. Çdo element duket si rast fat, çdo element duket si filtrues, por ndoshta jo. Ndoshta çdo qytetrim ka elementet e tija filtruese. Ndoshta çdo qytetrim arrin pikën ku teknologjia e tij kalon aftësinë e tij maturuese për ta kontrolluar. Ndoshta filtri nuk është i jashtëm. Ndoshta filtri është i brendshëm. Dhe kjo na sjell te pyetja gjithë themelore. Kush vdiq para nesh? Besi. Shkenca nuk e lë paradoksin e Fermit pa u përpjekur të gjejë zgjidhje. Gjatë dekadave, shkencëtarët kanë propozuar dhjetra shpjegime, por çdo zgjidhje e mundshme, kur e analizoni me kujdes, është në vetvete tronditse. Nuk ka zgjidhje të rehatshme, nuk ka dalje të lehtë. Çdo rrugdalje e mundshme shpije në një realitet të pabesueshëm. Le të shohim zgjidhjet kryesore njëra pas tjetrës. Gjeologu dhe paleontologu Peter Ward dhe astronomi Joe Cushing të Universitetit të Washington argumentuan në vitin 2000 që toka nuk është thjesht ata. Propozuan se kombinimi unik i kushteve që e bëjnë tokën të jetueshme, pozicioni i saktë galaktik, sistemi diellor i stabilizuar, hëna e madhe, fusha magnetike, tektonika e pllakave, është jashtëzakonisht i rrallë. Ndoshta aq i rrallë sa në të gjithë rrugën e qumështit ka vetëm disa planete të afta për të mbajtur jetën komplekse. Nëse kjo është e vërteta, atëherë jeta inteligjente nuk është thjesht e rrallë. Ajo është pothuajse e pamundur. Dhe heshtja e universit bëhet e kuptueshme. Universi nuk hesht sepse qytetrimet janë zhdukur, ai hesht sepse kurrë nuk pati shumë zëra. Kjo do të ishte lajm i mirë, teorikisht. Do të thotë se jemi të paktit me fat, veçantia e universit mrekullit rrallë. Por kjo do të thotë gjithashtu diçka tjetër. Do të thotë se ne jemi të vetmit, tërësisht, krejtësisht të vetmit. Nëse u zhdukëm, universi do të jetë i heshtur përgjithmonë. Nuk ka 22 miliard galaktika cila na zvendëson, nuk ka tjetër mundësi, vetëm ne. A jeni të qetë me atë mundësi? Kjo zgjidhje është ndoshta dhe e frikshmet nga të gjitha dhe vjen nga fizikani dhe shkrimtari i famshëm kinez Liu Cixin, autori i trilogjisë Liu Cixin. E quajti atë dhe argumentimi i tij shkencor filozofik është kaq tronditës sa akademik serioze kanë cituar si hipotezë reale, jo thjesht letrar. Imagjinoni gjithësinë si një pil kozmik. Pil natën, i errët, i qetë, i frikshëm. Çdo qytetrim është si një gjahtar i fshehur midis pende. Gjuetari i zgjuar nuk ndes zjarr, nuk tërrët, nuk bën zhurmë, sepse e di, nëse ka tjetër gjahtar dhe ai dëgjon, mund të vijë dhe të vrasë. Jo nga urrejtja, jo nga lakmia, por nga logjika e mbijetesës. Nëse burimet e universit janë të kufizuara dhe fizika na tregon se janë, dhe nëse gjithë qytetrimet kanë tendencë të rriten eksponencialisht, dhe historia njerëzore tregon se ka,
atëherë çdo qytetërim që zbulon tjetrin ka interes evolucionor t'i heq qafe e kompeticioni sa më shpejt, para se i të bëhet i fort, para se i të bëhet kërcënim. Në këtë logjik, heshtja e universit nuk është shenjë zbrazëtis, është shenjë maturis, ose e frikës. Qytetrimet e vjetra, ato të mbijetuarat e filtrave të shumt, kanë mësuar diçka të thjesht, të qëndrosh i qetë, të mos tregosh shenjë ekzistence, të mos transmetosh sinjale. Sepse çdo sinjal mund të jetë thirrja e fundit. Dhe ne, njerëzit, tashmë kemi dërguar sinjalin. Kemi dërguar mesazhe radio, rrezatim televiziv, sinjale radar, vet Voyager me plakatin prej ari që tregon ku jemi dhe si dukem. Kemi thirrur fort në pyll. A do t'i kthej dikush thirrjen? Dhe nëse po, a duhet të na gëzoj kjo? Kjo hipotezë është ndoshta ajo që shkencëtarët modern e diskutojnë me seriozitetin më të madh. Ideja është e thjeshtë dhe e rëndë. Çdo qytetrim inteligjent, me rritjen e tij teknologjike, zhvillon armë biologjike, bërtamore, kimike dhe sisteme kibernetike, industriale, klimatike që kanë kapacitetin ta shkatërrojnë. Dhe ndoshta forca e teknologjisë gjithmonë kalon aftësinë sociale për ta menaxhuar. Astrofizikani Neil deGrasse Tyson e ka quajtur këtë çdo qytetrim kalon praga zhvillimi dhe disa prej tyre janë vdekjeprurase. Arma bërthamore, pragje. Inteligjenca artificiale e pakontrolluar, pragje. Ndryshimi klimatik i paktjeshëm, pragje. Inxhinieria biologjike gjenetike, pragje. Astronomi Seth Shostak nga Instituti SETI ka vërejtur se ne tashmë jetojmë brenda ku teknologjia jon ka kapacitetin ton të shkatërrimit pa pasur institucionet etike dhe politike të nevojshme për ta menaxhuar. 78 vjet pasi Fermi bëri pyetjen e tij në atë kantine, ne kemi 11.000 kokë bërthamore aktive. Ndryshim klimatik global me pasoja të papara, pandemi globale të shkaktuara nga aktiviteti human dhe inteligjenca artificiale duke u zhvilluar me shpejtësi eksponenciale. Nëse filtri i madh është zhvillimi teknologjik pa pjekurinë etike të nevojshme, atëherë ne jemi pikërisht aty tani. Kjo nuk është metaforë. Kjo nuk është filozofi abstrakte. Kjo është gjeografi historike konkrete. Dhe ndoshta, heshtja e universit na thot se shumica e atyre që arritën këtu nuk e kalluan. Por leti lëm hipotetat dhe të shikojmë çfarë kemi vëzhguar konkretisht. Sa kemi kërkuar realisht? Sa kanë qenë serioz përpjekjet tona? Instituti SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence, kërkimi për inteligjencën jashtëtoksore, u themelua zyrtarisht në vitin 1964, megjithse programi sistematik i dëgjimit filloi shumë më vonë. Frank Drake vetë drejtoi projektin e parë serioz dëgjimi radio, të quajtur Projekti Ozma, me antenën e Greenbank. Ai dëgjoi 2 yje, Tau Ceti dhe Epsilon Eridani, të dy rreth 10 vjet dritë larg. Dëgjoi 2 muaj, nuk dëgjoi asgjë. Që nga ajo kohë, vjetra programe SETI kanë vëzhguar qindra mijëra yje. Teleskopi Allen Array në Kaliforni, i ndërtuar me financim nga bashkëthemeluesi i Microsoft Paul Allen, ka kapacitetin të monitorojë qindra frekuenca njëkohësisht. Projekti Breakthrough Listen, i lancuar në vitin 2015 me $100 milion financim nga miliarderi Yuri Milner dhe me mbështetjen e Stephen Hawking, është programi më i financuar SETI ndonjëherë. Ai studion 1 milion yjet më të afërt, qindra galaktikat kryesore dhe plani i ekliptikës. 62 vjet, vjetra programe, miliarda dollar. Dhe rezultati? Pothuajse absolute heshtje. Ka pasur anomali, ka pasur sinjale të çuditshme, por asnjëri prej tyre nuk ka konfirmuar origjinën inteligjente. Secili, pas hetimit të kujdesshëm, ka pasur shpjegim natyral: pulsar, gazra interstelar, interferenca teknike toksore. Përveç njërit. Në gushtin e vitit 1977, doktor Jerry Eman, punëtori i observatorit Big Ear të Ohio State University, ndenji para printimit të kompjuterit dhe pa diçka. Sinjali kishte veçori të gjitha teknike të saktë që teorikisht do të kishte një sinjal i qëllimshëm inteligjent. Gjerësi bande ngushtë, natyrë radio, frekuencë veçantë.
Eman me laps të kuq rrethoi kodin dhe shkroi vetëm 2 fjalë. Wow! Sinjali i famshëm wow ka mbetur misteri më i madh i programit SETI. Zgjati vetëm sjap 12 sekonda, kohën maksimale që mund ta regjistronte antena ndërkohë që toka rrotullohej. Nuk u vure kurrësërish. Kush apo çfarë dërgoi? A ishte natyrale? Asnjëri nuk di. Por kjo ngre pyetjen tjetër. Po nëse ne kemi dëgjuar, por nuk e kemi njohur? Po nëse sinjalet janë atje, por ne nuk dim çfarë të kërkojmë? Astrofizikanti Avi Loeb nga Universiteti i Harvardit, njëri nga mendjet më provokuese dhe të kundërshtuara të astrofizikës moderne, ka argumentuar se kjo është pikërisht problemi. Kur ne supozojmë se çdo inteligjencë e avancuar do të komunikojë me radio, kemi një paragjykim njerëzor. Radio është teknologjia jonë. Teknologjia jonë primitive. Një qytetërim miliarda vjet më i avancuar, ndoshta komunikon në mënyra që ne fizikisht nuk mund t'i zbulojmë akoma. Loeb e bëri këtë argument konkret në vitin 2018, kur objekti ndërrëstellar Oumuamua, i pari objekti konfirmuar ndërrëstellar në sistemin ton diellor, shfaqi karakteristika të pazakonta. Ai nuk ndiqte trajektoren e parashikuar nga fizika e gravitacionit. Ai akceleroi pas një burim të dukshëm shpirtërimi, si kometa nuk ka. Ai ishte i sheshtë dhe i zgjeruar në mënyrë të pazakontë. Shumica e shkencëtarëve i dhanë shpjegime natyrore. Loeb propozoi diçka tjetër. Ndoshta ishte artefakt teknologjik, mbetje e qytetërimit të huaj. Bota shkencore kritikoi Loeb ashpër, por ai nuk u tërhoq, dhe pyetja e tij mbetet e vlefshme. Ne kemi gjetur objekt me karakteristika të pazhvilluara, dhe refuzimi ynë i parë ishte të mos konsiderojmë hipotezën inteligjente. Pse? Nga frika e turpit? Nga konservatorizmi shkencor? Apo sepse fell brenda e din se nëse jashtëqiellorët ekzistojnë, realiteti ynë ndryshon tërësisht? Le ta konsiderojmë mundësinë tjetër, jo se qytetërimet janë zhdukur, por se ne jemi shumë primitiv për t'i zbuluar. Kjo hipotezë, shpesh e quajtur problemi i zoo ose hipoteza e rezervatit, ka logjikën e saj. Mendoni se si ne trajtojmë kolonitë e formicave. A komunikojmë me to? A u shpjegojmë ku jemi ne në hierarkinë e llojeve? A i njoftojmë se ekzistojmë? Jo, sepse nuk ka kuptim. Hendeku teknologjik dhe kognitiv është shumë i madh. Nëse ekziston një qytetërim milion vjet para nesh, ndoshta ne jemi për ta si formicave janë për ne. Interesant biologjikisht, jo të denjë për kontakt të hapur. Astrofizikanti John Ball nga MIT propozoi në vitin 1973 hipotezën e zoo. Idenë se galaktika mund të jetë qeverisur nga civilizimet avancuara që qëllimisht na lën të zhvillohemi pa ndërhyrje, si rezervat i natyrshëm. Ata mund të na vëzhgojnë, mund të na studiojnë, por nuk ndërhyjnë, sepse ndërhyrja do të ndryshonte eksperimentin. Kjo do të shpjegonte jo vetëm heshtjen e jashtme, por edhe gjëra të çuditshme brenda historisë njerëzore. Reportimet e OVNIV, shumica e të cilave janë shpjegime natyrore, por disa me karakteristika teknikisht befasuese, anomalitë fizike të papara, dhe ndoshta, kjo është spekulime pranoj, ndonjë ndërhyrje e padukshme në momentet kritike të historisë sonë. Por kjo hipotezë ka një problem të madh. Nëse ata janë aty dhe na vëzhgojnë, pse nuk kanë ndërhyrë kur ne afruam zhbëjes? Pse nuk ndërhyjnë gjatë luftës së dytë botërore kur ne vrisnin 70 milion njerëz? Pse nuk ndërhyjnë kur armët tona bërthamore rrezikuan të ndezin atmosferën? A do të ndërhyjnë para se ne ta anashkalojmë pikën e kthimit ekologjik? Apo, dhe kjo është pyetja ku heshtja bëhet thirrje, ndoshta ata kanë ndërhyrë, por jo për t'i shpëtuar, por thjesht për të regjistruar. Regjistruar fundin. Por ekziston diçka rreth të cilit shkencëtarët flasin rrallë publikisht, jo nga fshehje e qëllimshme, por nga frika e mos u marrë seriozisht. Sepse shkenca funksionon mbi reputacion, dhe reputacioni varet nga konsensusi. Kush e kundërshton konsensuson, merr rrezikun. Kush propozon diçka shumë të çuditshme, shpesh gjen karrierën e vet të rrezikuar. Kjo krijon undercore. Quote, undercore, 41 undercore, brenda vetë shkencës. Dhe heshtja brenda shkencës mbi paradoksin e Fermit
është ironikisht si vetë paradoksi. Le të fillojmë me fakte konkrete që rrallë diskutohen hapur. Projekti Phoenix, programi SETI privat i viteve 1994 deri 2004, analizoi rreth 450 yje me teleskop të mëdhenj duke përfshirë Arecibo. Gjatë 10 vjetësh analizë, ekipi gjeti 27 sinjale që nuk kishin shpjegim natyral të menjëhershëm. Zyrtarisht, pas hetimit, U konkludua se të gjitha kishin burim toksor ose fenomen natyral. Por disa kërkues brenda projektit kanë shprehur privatisht dyshime. Dr. Jill Tarter, drejtuesja e projektit Phoenix dhe një nga inspirueset e filmit Kuote 43, ka thënë se disa nga ato anomali mbeten teknikisht të pashpjeguara plot e plot. Kjo nuk do të thotë se ato ishin sinjale inteligjente, por do të thotë se ne nuk kemi saktësi absolute në eliminimin e tyre. Dhe kur shifra me anë të poshtë, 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 me anë të poshtë. Astronomi Kevin Luhman, gjatë survejimit galaktik me teleskopat kozmik WISE, zbuloi në vitin 2013 shenjën e çuditshme. Disa regione të rrugës së Qumështit shfaqin nxehtësi e tepërt krahasuar me parashikimet fizike. Teoria Dyson Sphere, ideja e propozuar nga fizikani Freeman Dyson se qytetrimet e avancuara ndërtojnë struktura sferike rreth yjeve të tyre për të mbledhur energjinë maksimale, do të prodhonte pikërisht këtë lloj nxehtësie infraroze. Disa shkencëtar propozuan shpjegime natyrore, gazra interstelar, aktivitet galaktik. Por anomalia mbetet dhe askush nuk e ka shpjeguar me siguri absolute. Illi KIC 846-2-852, i njohur ndryshe si Kuote 46, pas astronomes Tabetha Boyajian e Universitetit Louisiana State, shfaqën ndryshime dritet jashtëzakonisht të paparashikueshme dhe të çrregullta. Një planet tranzit shkakton shkëputje të rregullt periodike të dritës, por ky yll shfaqi shkëputje deri 22% të dritës me modele krejtësisht të çrregullta, disa herë ndryshe, pa ritëm. Hipoteza kryesore shkencore: pluhur ndërjellor, komet fragmentar, aktivitet magnetik yjor. Por hipoteza, ndonjë strukturë ndërtuar artificiale rreth illit nuk është kur eliminuar plotësisht. Ato modelet driteheqëse janë ende të pazhvilluara plotësisht me fizika natyrore. Shkencëtarët janë të kujdesshëm, duhet të jenë, por kujdesia nuk do të thotë mohim, do të thotë 48 dhe 49 mbi gjëra kaq themelore është, me keqardhje, gjendja reale e shkencës sot. Shpërthinjet e shpejta radio, Fast Radio Bursts, FRBS, janë fenomen zbuluar relativisht vonë, për herë të parë në vitin 2007 nga astrofizikanti Duncan Lorimer. Ato janë çlërime masive energjie radio që zgjat milisekonda, por lëshojnë energjinë e barazvlerëshme me atë që dielli prodhon në 30 vjet. Disa janë zbuluar me origjinë jashtëgalaktike. Shumica janë të papërsëritura,
por disa kanë treguar modele të çuditshme periodiciteti. Hipoteza standarde: stel neutronik, magnetar, Fenomene të densitetit masiv ekstrem. Hipoteza e rrallë. Mekanizma propulzimit të qytetërimeve të avancuara. Për shembull, si propozoi Avi Loeb me temat e lundrimit me vel drite. Numrat funksionojnë fizikisht. Mekanizma i tillë do të provonte pikërisht këtë lloj shigjete energjie. A janë FRBS teknologjia e qytetërimeve që ne po vëzhgojmë? Megjas jo. Por nuk është. Dhe diferenca midis tyre, nën peshën e paradoksit të Fermit, peshon ton. Tani që kuptojmë çfarë kërkon paradoksi i Fermit, duhet të pyesim diçka tjetër. Çfarë duket si qytetërimi i avancuar? Si do ta njihnim nëse e shihnim? A e dim fare çfarë të kërkojmë? Shkencëtari dhe astrofizikanti sovjetik Nikolaj Kardashev në vitin 1963 propozoi një sistem klasifikimi për qytetërimet kozmike bazuar në konsumimin e energjisë. Ai e quajti, dhe kjo shkallë, e thjeshtë sa duket, Ka ndryshuar rrënjësisht mënyrën se si mendojmë për të ardhmen e njerëzimit dhe mundësinë e jetës inteligjente jashtëtoksore. Tipi parë. Qytetërimi tipit të parë kontrollon dhe shfrytëzon të gjithë energjinë e disponueshme të planetit të tij. E gjithë energjia e erës, ujit, geotermale, diellore, çdo burim i planetit mobilizohet. Kardashev llogariti se kjo është afërsisht 10-16 watt. Ku jemi ne sot? Ne si qytetërim konsumojmë afërsisht 2% të energjisë totale të disponueshme të tokës. Pra, ne nuk jemi ende as tip 1. Jemi tip 0.7. Astrofizikanti Carl Sagan, duke elaboruar teorinë e Kardashev, vlerësoi se njerëzimit do t'i duheshin 2000 deri 3000 vjet për të arritur nivelin e tipit të tij, nëse vazhdon ashtu siç është. Tipi 2. Qytetërimi tipit të dytë kontrollon energjinë e plotë të illit të vet. E gjithë rrezatimi diellor, të gjitha shpërthinjet, mbledhin dhe kanalizojnë të gjitha. Freeman Dyson propozoi mekanizmin, një sferë Dyson, strukturë sferike ndërtuar rreth illit që mbledh çdo foton që ai lëshon. 25 vjet pas propozimit të Dyson, Carl Sagan argumentoi se sferat Dyson do të lëshonin nxehtësi infraroze të dukshme nga teleskopët. Prandaj SETI kërkoi për to. Dhe anomalitë e caktuara infraroze të galaktikës son, si ato të zbuluara nga Kevin Luhman, mund të jenë pikërisht kjo. Tipi 3. Qytetërimi tipit të tretë kontrollon energjinë e plotë të galaktikës së vet. 2 miliardë 200 milion yje të rrugës së qumështit, të gjithë nën kontroll të vetëm. Ky nivel fuqie kalon imagjinatën tonë me lehtësi, por nuk e kalon fizikën. Mekanikisht, theoretikisht, është e mundur. Dhe nëse ka qytetërime tip 3 në galaktikën tonë, atëherë ata duhet të jenë dukshëm të dukshëm. Ne duhet të sojmë. Energjia e konsumuar nga qytetërimi i tillë lë gjurmë fundamentale. E megjithatë, heshtja. Kjo heshtje e tipit 3 është ndoshta argumenti më i fortë kundër ekzistencës aktuale të qytetërimeve të avancuara në galaktikën tonë. Sepse nëse do të ekzistonin, nuk mund të fshiheshin dot. Fizika nuk lejon fshehjen e energjisë. E megjithatë, galaktika jon duket e parë, e patrazuar, e heshtur. Çfarë thot kjo? Thot njërin nga dy gjërat. Ose nuk ka pasur kur qytetërim tip 3 në rrugën e qumështit, ose çdo qytetërim që tentoi të arrijë atë nivel, nuk mbijetoi gjatë rrugës. Dhe pika e tranzicionit, pika ku qytetërimet mbesin ose zhduken, mund të jetë pikërisht kapërcimi nga tipi i parë në tip të dytë. Pikërisht kapërcimi nga planet në sistem diellor. Pikërisht bërja e hapësirës kozmike qerdhe të vërtet. A mendoni se ne mund ta bëjmë këtë kapërcim? A jeni optimist? Apo shikoni sot, duke parë armiksin globale, ndryshimin klimatik dhe divergjencën politike dhe pyesni veten, a jemi realisht aftë? Tani arrim në zemrën e çështjes. Filozofi dhe ekonomisti Robin Hanson shkroi atë ese historike në vitin 1998, kuot 33. Dhe pyetja qendrore që ai bëri është ndoshta pyetja më e rëndësishme ekzistenciale që ka parashtruar shkenca moderne. Ku ndodhet filtri i madh? Pas nesh apo para nesh?
Le t'i shohim kandidatët konkret. Le t'i peshojmë me fakte. Shkalla e parë e vështirë. Origjina e jetës nga kimi jo organike. Kjo hap, nga molekullat e thjeshta kimike deri te qeliza e parë e gjallë, mbetet misteria më e madhe e biologjisë. Shkencëtarët e dinë se molekullat organike formohen spontanisht, por hapi nga kimi organike deri te riprodhimi vetanak, te metabolizmi, te koda gjenetike, ky hap është i pasgjidhur. Askush nuk ka riprodhuar atë hap në laborator. Universiteti i Chicago provoi për dekada. Universiteti i Harvard ka programe aktive sot. Por qeliza e parë, nga çfarë u bë? Si? Mbetet enigmë. Nëse ky hap është jashtëzakonisht i vështirë, nëse ka probabilitet shumë të vogël, atëherë jeta inteligjente është e rrallë. Dhe rrallësia e jetës do të ishte filtri i madh. Do të ishte pas nesh. Do të ishte lajm i mirë. Shkalla e dytë e vështirë. Zhvillimi i qelizës eukariotike, qelizës me bërtham. Gjatë 3 miliard vjetëve të para të jetës toksore, ekzistoi vetëm jeta prokariote, baktere të thjeshta pa bërtham. Pastaj, rreth 2 miliard vjet më parë, ndodhi diçka e papritur. 2 qeliza prokariote u bashkuan, njëra u fut brenda tjetrës dhe rezultoi qeliza eukariotike, kompleksiteti i riorganizuar. Biologu Lynn Margulis e quajti: teoria se mitokondria brenda qelizave tona ishte dikur baktere të veçantë. Ky bashkim i rastësishëm mund të ketë ndodhur vetëm një herë në historinë e tokës, vetëm një herë në miliarda vjet. Nëse ishte vërtet kaq i rrallë, ai bashkim është kandidat i mirë për filtrin e madh të kalluar. Shkalla e tretë, zhvillimi i seksualitetit dhe riprodhimit seksual. Kjo tinga absurde si kandidat filtri, por biologët evolucionar e marrin seriozisht. Riprodhimi seksual akseleron evolucionin dramatikisht. Pa të, diversiteti biologjik është shumë i ngadaltë. Me të, kompleksiteti rritet me shpejtësi eksponenciale. Nëse riprodhimi seksual është i rrallë kozmikisht, nëse planetet e tjerë kanë jetë mikrobike që kur nuk evoluon drejt kompleksitetit, atëherë inteligjenca mbetet astronomikisht e rrallë. Vetani ekziston pyetja e palëshuar. Çfarë nëse të gjithë këta filtrues të kaluarën janë bashk filtri i madh? Çfarë nëse çdo hap, jeta, qeliza komplekse, seksualiteti, sistemi nervor, inteligjenca, ka probabilitet të vogël kozmik dhe produkti i të gjithëve së bashku është pothuajse zero? Atëherë ne jemi, rrënjësisht, fellësisht, të vetmit. Por kjo do të ishte lajm i mirë. E thash këtë 2 herë, merrni parasysh pse. Tani vjen pjesa e frikshme, e vërteta e pakëndshme. Kandidatët e filtrit të madh para nesh. Së pari, armat e shkatërrimit masiv të pakontrolluara. Ne kemi aktualisht 11.000 koka bërthamore aktive. 30 vjet pas mbarimit të luftës së ftohtë, ato janë ende aty. Shumica e njerëzve nuk e dinë. Potenciali shkatërues i arsenalit bërthamor global është i mjaftueshëm për të vrarë çdo formë jete të lartë në tokë disa herë. Pak sekonda vendimarrje mund t'i shkaktojnë të gjitha. Fizikani dhe aktivisti Martin Rees i Universitetit të Cambridge-it dhe ish astronomi mbretëror i Mbretërisë së Bashkuar publikoi në vitin 2002 librin Our Final Century, shekulli ynë i fundit. Rees argumentoi me analizë rigoroze probabilistike se njerëzimi ka më pak se 50% shans të mbijetojë deri në fund të shekullit 21 pa ndonjë katastrofë ekzistenciale. Shans prej 50%. Ky nuk është pesimizëm. Ky është vlerësim shkencor i rrezikut. Tani imagjinoni këtë probabilitet të aplikuar në çdo qytetërim. Nëse çdo qytetërim, kur arrin teknologjinë e avancuar, ka 50% shans të shkatërimit vetanak brenda 100 vjetësh, matematika bëhet brutale. 10.000 qytetërime, her 50%, zhdukje baras 5.000 të zhdukur brenda një shekulli teknologjik. Pas 1.000 vjetësh, nuk mbetet pothuajse asnjëri. Kjo është filtri i madh, si fenomen statistikor, jo si aksident, si tendencë. Së dyti, ndryshimi klimatik i paktjeshëm. Për herë të parë në historinë e shkencës, ne kemi konsensus gati unanim midis 11.500 shkencëtarësh, siç dokumentoi studimi i vitit 2019 i botuar në Bioscience,
se aktiviteti human po ndryshon klimën e planetit me shpejtësi pa precedent. Por kjo nuk është problemi real. Problemi real është ky. Toka ka përjetuar lëvizje ekstreme klimatike edhe më parë, dhe jeta i mbijetoi. Por njerëzimi nuk është jeta. Njerëzimi është qytetrim. Qytetrimi është i ndjeshëm ndaj destabilizimit të bujqësisë, migracionit masiv, luftrave burimesh. Fundi i qytetrimit nuk kërkon zhdukjen biologjike, kërkon vetëm kolapsit shoqëror të vazhdueshëm. Dhe nëse çdo qytetrim kaloi nëpër fazën e industrializimit, nëse ky hap është i pashmangshëm teknologjikisht, atëherë çdo qytetrim e destabilizon planetin e vet gjatë asaj faze. Dhe shumica ndoshta nuk e menaxhojnë kalimin. Filtri i tretë, dhe ndoshta më i frikshmi, inteligjenca artificiale e superniveles pa kontroll. Ne po ndërtojmë sisteme llogaritëse me kapacitete kognitive ekspresivisht eksponenciale. Shkencëtarët si Nick Bostrom nga Universiteti i Oxfordit dhe Eliezer Yudkowsky nga Instituti i Makinës Inteligjente kanë argumentuar se AI e superniveles, nëse zhvillohet pa bashkërendim të kujdesshëm me vlerat njerëzore, mund të jetë kërcënimi ekzistencial më serioz me të cilin njerëzimi do të përballet. Jo sepse AI do të bëhet e keqe, por sepse synimet e saj mund të jenë neutrale ndaj ekzistencës njerëzore dhe me kapacitete superiore, ajo do t'i optimizojë burimet sipas synimeve të veta, jo tonat. Kjo nuk është romanticizëm shkencor fiksional. Kjo është matematikë e teorisë së llojerave e aplikuar mbi agent me kapacitete jo simetrike. Dhe tani, ndoshta shikoni pse heshtja e universit mund të jetë e frikshme. Jo sepse universi është i zbrazët, por sepse çdo qytetrim i zgjuar, i ri, energjik, arrin pikën ku teknologjia e tij e tejkallon urtësinë e tij. Dhe kjo pikë e kalimit, ndoshta vret shumicën e tyre. Ne jemi aty tani. Ky segment mund të duket spekulativ, por ai mbështetet mbi fakte gjeologjike dhe biologjike konkrete dhe ka potencial ta ndryshojë mënyrën se si e shikoni qytetrimin tuaj. Pyetja: a mund të ketë pasur qytetrim inteligent në tokë para Homo sapiens? Hipoteza siluriane. E emertuar pas periudhës gjeologjike siluriane, kur organizma komplek lundruan oqeanet për herë të parë, 330 milion vjet më parë, pyet: nëse kishte qytetrim para nesh, çfarë do të kishte mbetur pas tij? Gjeologu Jason Wright nga Universiteti i Pennsylvania State-it publikoi në vitin 2019 punim akademik serioz mbi këtë temë, i titulluar Wright argumentoi me logjikë shkencore. Nëse ndonjë specie inteligjente kishte ekzistuar 10 milion vjet para nesh, madje edhe nëse kishte ndërtuar qytete, industri, teknologji, pothuaj se asnjë gjurmë nuk do të kishte mbijetuar proceset gjeologjike normale të tokës. Tektonika e pllakave, erocioni, sedimentimi, ato korën toksore çdo 100 deri 200 milion vjet. Gjurmët tona sot, plastika, beton, metali, do të ishin praktikisht të padukshme pas 5 milion vjetësh. E tronditshme. Toka mund të ketë dëshminë e qytetrimeve të mparshme para nesh, dhe ne kurrë nuk do ta dinim. Kurrë nuk do të kishim mënyrë ta dinim. Por ekzistojnë anomali biologjike dhe gjeokimike interesante. Shkalla e zhdukjes permiane triasike, rreth 252 milion vjet më parë, e quajtur kuote 40, shkatërroi 95% të gjitha specieve. Kjo është zhdukja më e madhe në historinë e tokës. Shkaku zyrtar, vulkanizëm masiv siberik. Por disa shkencëtar kanë vërejtur anomali kimike në shtratin gjeologjik të kësaj periudhe që nuk shpjegohen plotësisht nga aktiviteti vulkanik standard. Çka shkaktoi ato anomali? Kjo mbetet temë diskutimi aktiv. Apo konsideroni organizmin e çuditshëm të zbuluar në shtresa gjeologjike prekambriane? Struktura sferike mikroskopike të quajtura, gjetje metalike perfekt sferike me vijë rrethuese, të datuara rreth 2 miliardë 900 milion vjet. Shpjegimi standard. Formim natyral mineralogji. Por fizikisht, prodhimi natyral i sferave të tilla metalike me rreshtime kaq të rregullta është jashtëzakonisht i vështirë. Disa gjeologë janë skeptik. Diskutimi vazhdon. E kuptoj çfarë mendoni, mund të keni të drejtë,
Kjo është pikrisht pse shkenca kujdeset për konsensus, për peer review, për riprodueshmëri. Secili nga gjetjet e sipërpërmendura ka shpjegimin e tij natyral si hipotezë kryesore. Por pyetja nuk është nëse ato janë gjurmë qytetrimi. Pyetja është, nëse do të kishte qytetrim para nesh, a do ta dinim? Dhe përgjigja e njerëzve si Jason Wright, dhe kjo është e dokumentuar akademikisht, është: Ndoshta jo. Tani zbatoni këtë logjik universit. Nëse ne nuk mund të zbulojmë gjurmët e qytetrimeve të mëparshme në planetin ton, çfarë shanse kemi të zbulojmë gjurmët e tyre në miliarda sisteme tjera planetare? Heshtja e universit mund të jetë jo heshtja e zbrazëtisë, por heshtja e harresës, e pastërtisë gjeologjike, e kohës që fshiu gjithçka. Tani le t'i bashkojmë të gjitha dhe t'i organizojmë qartë. Pas gjithë kësaj analize, ka 3 skenar kryesor si mund të jetë realiteti. Ky skenar thot se kombinimi i tokës së rrallë dhe filtrit të madh në të kaluarën, probabiliteti shumë i ulët i origjinës së jetës, qelizës eukariotike, evolucionit të inteligjencës, do të thotë se ne jemi me shumë gjas unik. Jeta mikrobike mund të ekzistojë gjëkundi tjetër, por jeta inteligjente e afta për teknologji dhe qytetrim, ndoshta vetëm ne. Si do të ndjeshit nëse kjo do të ishte e vërteta? 30 sekonda. Mendoni. Universi 22 miliard galaktikash, miliarda e miliarda yje, miliarda planete. Dhe vetëm ne, në këta atom të plurit kozmik, dëgjojmë, mendojmë, pyesim. Vetëm ne e dim se universi ekziston. Vetëm ne e vëzhgojmë. Kjo nuk është ngushëllim i lehtë. Kjo është pesha e papërballueshme e vetmisë absolute. Por edhe diçka tjetër, përgjegjësia kozmike e paimagjinueshme. Nëse ne jemi të vetmit, atëherë zhdukja jonë do të thotë zhdukja e vetdijes në univers. Gjithësia do të kthehej në errësirë, pa asnjë sy që ta vëzhgoj, pa asnjë mendje që ta kuptoj, pa asnjë zë që ta emërtoj. A do ta merrnit më seriozisht mbijetesën njerëzore nëse e dini se jemi të vetmit? Ky skenar, filtri i madh para nesh, thotë se qytetrimet rriten, lulëzojnë dhe pastaj, me ndonjë konsistencë të frikshme, zhduken. Armët, klima, AI, diçka tjetër e paparashikuar. Dhe statistikisht, shumica nuk e kallon pikën kritike. Nëse ky skenar është i vërtet, atëherë heshtja e universit është klithma e zhdukjeve të hëndredra mijërave qytetrimeve. Dhe ne dëgjojmë atë heshtje dhe pyesim, ndërkohë që ata bënin të njëjtën pyetje pak para fundit të tyre. Kjo do të thotë gjithashtu diçka konkrete për ne. Do të thotë se ne jemi afër kufirit. Jemi në fazën e rrezikshme. Ekziston _quote_46 të qytetrimeve, dhe shumica e atyre që hynë nuk dolën. Por kjo lë hapësirë për shpresë, sepse UQUOTE _47 nuk do të thotë UQUOTE _48. Nëse edhe vetëm disa përqind e qytetrimeve e kalojnë filtrin, atëherë kam bijetues. Diku. Dhe ata janë ndoshta qytetrimet e heshtura, të mençura, të fshehura mirë brenda pyllit kozmik. Ky skenar është i frikshmi. Është skenari i Zos, i rezervatit, i pyllit të errët të Liu Cixin. Qytetrimet e avancuara ekzistojnë, janë shumë të avancuara dhe kanë arsye apo protokolle për të mos komunikuar me ne. Arsyet mund të jenë benigje. Ne jemi shumë primitiv, kontakti do të ndryshonte zhvillimin ton natyral, janë duke na vëzhguar nga larg. Ose arsyet mund të jenë të rrezikshme. Çdo sinjal mund të tërheqë ata që nuk janë të mirëdashur. Ose ndoshta protokolli është: presni derisa qytetrimet e reja të kalojnë testimin ekzistencial vet, testimin e filtrit të madh. Dhe nëse kalojnë, bëhen antar. Nëse jo, ata mbeten të heshtur dhe galaktika vijon pa ndryshim. Kjo do të thotë, ne jemi ende në testim. Aktualisht. Tani. Dhe pyetja e vërtet nuk është, por kemi udhëtuar shumë.
Nga pyetja e thjeshtë e Fermit, kuote 51, deri te analizat e thella të filtrit të madh, skenarëve ekzistencial dhe anomalive shkencore të papërcaktuara plotësisht. Tani është koha për diçka ndryshe. Është koha për të ndryshuar këndvështrimin. Çfarë nëse heshtja nuk është problem që duhet zgjidhur? Çfarë nëse heshtja është mesazh? Imagjinoni që jeni nxënës i klasës së dytë, duke qeshur e duke bërë zhurmë në sallën e pritjes, ndërkohë që prindrit tuaj janë brenda duke diskutuar diçka serioze. Nga jashtë, vetëm dëgjoni heshtje. Prijeteni veten. Kuote 52 janë aty, por dëgjimi juaj nuk ka kapacitetin të kuptojë bisedën e tyre. Ata nuk hezitojnë t'ju lënë. Ata komunikojnë në nivel që ju nuk e arrini akoma. Fizikani dhe shkrimtari rus Aleksandr Panov, gjatë punës së tij mbi dinamikat e historisë universale, ka propozuar diçka provokuese. Ndoshta qytetrimet e avancuara te i kalojnë nevojën për komunikim radio krejtësisht. Ndoshta ato evolojnë drejt formave të ekzistencës kaq të ndryshme nga e jona, sa nuk ka sens kategorik t'i krahasojmë. Ndoshta komunikimi radio është, nga perspektiva e tipit të tretë, si ne do të pritunim nga formika të na dërgonin feromone mbi temat e matematikës. Dhe kjo ide, e frikshme sa është, sjell edhe diçka tjetër. Sjell mundësinë e evolucionit, të kalimit, të bërjes ndryshe. Carl Sagan tha dikur, 53, por ndoshta hapësira nuk është e humbur. Ndoshta është rezervuar për ata që mësojnë të uftojnë me urtësi, jo vetëm me shpejtësi. Ndoshta universi ka filtrin e vet natyral, dhe ai filtr nuk është vetëm teknologjik. Është edhe etik, edhe kolektiv, edhe social. A mundet njerëzimi të jetë ai qytetërimi rrallë që mëson? Ai që shikon heshtjen e universit dhe kuptoi, jo u tremb, jo u dorëzua, por kuptoi se ajo heshtje është ftuesa, jo vari? Kjo pyetje nuk ka përgjigje ende. Ajo do të ketë përgjigje në gjysmë shekulli ose kur. Ka edhe një shtresë tjetër të kësaj pyetjeje, një shtresë më të thellë. Ajo prek jo vetëm biologjinë dhe teknologjinë, por strukturën fundamentale të realitetit. Mekanika kuantike, teoria fizike më e saktë e prodhuar ndonjëherë nga mendja njerëzore, me parashikime të sakta deri në 11 shifra pas presjes, ka çudinë e saj të thellë. Ajo thotë se sisteme fizike nuk kanë gjendje të përcaktuar derisa ato të kuote 54 ose të kuote 55 para vëzhgjimit, sistemi ekziston në kuote 56, shumë gjendje njëkohësisht. Pas vëzhgjimit, kuote 57 në një gjendje. Interpretimi i Kopenhagës, ai tradicional, thotë se ky kolaps është real. Vëzhgjimi krijon realitetin. Interpretimi i shumë botëve, i propozuar nga Hugh Everett III në vitin 1957, thotë gjithçka ndryshe. Kolapsi nuk ndodh kurrë. Çdo mundësi realizohet në universin e vet paralel. Çdo vendim, çdo ngjarje kuantike krijon degëzim të ri të realitetit. Çfarë lidhje ka kjo me paradoksin e Fermit? Shumë njerëz pyesin këtë me skepticizëm, dhe pyetja është e ligjshme, por lidhja ekziston në nivelin e probabilitetit kozmik. Nëse universi i shumë botëve është i saktë, nëse çdo mundësi realizohet diku, atëherë ekziston universi ku ne jemi të vetmit. Ekziston universi ku jemi mes shumë qytetërimeve. Ekziston universi ku filtri i madh na priste. Ekziston universi ku e kalluam. Çdo skenar, çdo rrjedhë e mundshme e historisë, ekziston diku brenda strukturës multiverse. Kjo nuk u lejon të shpëtoni nga ankthi ekzistencial duke thënë, sepse konkretisht, të gjitha 26 letrat e ADN-së son, të gjitha kujtimet tona, të gjitha marrëdhëniet tona, kjo instancë specifike e njerëzimit ekziston vetëm këtu. Dhe këtu, në këtë degëzim specifik të realitetit, pyetja e Fermit mbetet pa përgjigje. Por interpretimi i shumë botëve bën diçka tjetër interesant. Ai e bën heshtjen e universit probabilistikisht të kuptueshme. Nëse probabiliteti i çdo filtri, çdo pengesë evolucionare, çdo katastrofë teknologjike është pak nën 100%, atëherë pas miliarda degëzimesh kozmike, ata univers ku qytetrimet mbijetojnë janë jashtëzakonisht të rrallë. Dhe ndoshta ne jemi, thjesht statistikisht, pa asnjë misticizm, në një nga ata univers të rrallë ku gjërat shkuan deri këtu.
Astrofizikanti Max Tegmark nga MIT-i, në librin e tij Quote 60, argumenton se çdo strukturë matematike konsistente realizohet si univers real diku. Në atë kornizë, Shumësia nuk është anomali. Është normalja e rrept matematikore. Por kjo nuk e zhvlerëson pyetjen e Fermit, e intensifikon atë. sepse në hapësirën e pakufishme të strukturave matematike, ne jemi vetëm pika e vogël ku vetëdia u ndez, mori formë dhe filloi të pyes. E pasi filloi të pyes, derisa do të vazhdoj. Tani le të bëjmë diçka konkrete. Le të shikojmë çfarë kemi dërguar dhe çfarë kemi gjetur realisht deri tani. Jo teori, jo filozofi. Fakte të dokumentuara të programeve hapësinore. Sonda Voyager 1, e lancuar në shtatorin e vitit 1977, është objekti i vetëm i ndërtuar nga njerëzit që ka dalë nga sistemi ynë diellor. Ajo udhton me shpejtësi prej 61.200 km/h, dhe megjithatë, do t'i duhen 25.000 vjet për të arritur te ylli më i afërt tjetër, Alpha Centauri. 25.000 vjet me teknologjinë tonë më të avancuar sondiste. Kjo do të thotë se ne, me teknologjinë aktuale, jemi të izoluar praktikisht brenda sistemit tonë diellor. Jemi si shullzit e vegjël që kanë ndërtuar kanoe dhe lundrojnë në oqean, ndërkohë që kontinentet janë mijëra herë më larg se sa mund ta mbulojmë. Por Voyager 1 mbar diçka. Mbart pulltakën prej ari, The Golden Record, me të dhëna mbi njerëzimin, pozicionin e diellit, zëra dhe imazhe nga toka jon. Kjo pllak, e konceptuar nga Carl Sagan dhe grupi i tij, është thirrja jone e parë formale. Mesazhi ynë i parë i qëllimshëm, drejtuar çdo inteligjencie që mund ta gjejë. A është kjo mensuri? Ose është naiviteti rrezikshëm? Stephen Hawking, fizikani i madh teorik nga Universiteti i Cambridge-it, u shpreh me alarm shumë herë publikisht rreth kësaj pyetje. Në vitin 2015, Hawking i dha zë frikës së tij me fjalë të qarta. Nëse jashtëqielorët na vizitojnë, mendoj se rezultati do të ishte i ngjashëm me atë kur Kolumbi mbërriti në Amerikë, gjë që nuk shkoi mirë për vendasit. Hawking e vinte paralajmërimin jo nga fantazi, por nga logjika evolucionare. Çdo civilizim që ka arritur kapacitetin e udhëtimit ndërjellor ka kaluar nëpër evolucion natyral, evolucion i cili historikisht shpërblen agresivitetin, ekspansionin dhe kontrollin e burimeve. Pse do të supozonim se e kundërta? Por Avi Loeb nga Universiteti i Harvardit, ai i cili ngriti debatin mbi Oumuamua, ka perspektivën e kundërt. Loeb argumenton se çdo qytetëri mjaftueshëm i avancuar ka tejkaluar nevojat biologjike dhe evolucionare të agresivitetit. Civilizim që ka arritur tipin të dytë të Kardashev ka burime kaq të mëdha sa agresiviteti ndaj qytetërimeve primitive, nuk ka kuptim ekonomik apo evolucionar. Është si ne të luftonim me kolonitë e emëve për krip. Kush ka të drejtë? Hawking apo Loeb? Dhe çfarë thot heshtja e universit për këtë debat? Ndoshta heshtja thot, edhe pse Loeb ka të drejtë për teknologjinë, edhe pse civilizamet e avancuara tejkalojnë agresivitetin biologjik, rruga drejt tipit të dytë është kaq e rrezikshme sa shumica zhduken para se ta arrijnë. Ata që mbijetojnë janë të heshtur, jo nga frika, por nga urtësia. Ka diçka thellësisht tronditse në idenë se urtësia kozmike manifestohet si heshtje. Se civilizimi i maturuar nuk bërtet, por dëgjon. Se maturimi i vërtet teknologjik shkon krahas maturimit ekzistencial, mësimi i kufive të vet, respektimi i civilizimeve të tjera, qëndrimi i fshehur për arsye jo frike, por delikate. Nëse kjo logjik është e saktë, atëherë ne, me Voyager ton, me mesazhet tona Arecibo, me rezatimet tona televizive që tashmë kanë mbuluar sferën me rreze 143 vjet dritë rreth diellit, jemi si fëmia i vogël që bërtet emrin e vet në pyll të natës, jo nga trimëria, por nga mosnjoja. A do ta ndryshoni qashën? Nëse do ta dinjonit me siguri se universi nuk është i zbrazët, nëse do të dinjonit se ka sy që shikojnë dhe vesh që dëgjojnë, do të dërgonit Voyagerin. Do ta bënit Instagramin global të dukshëm, do të ndryshonit sjelljen tuaj vetjake, shoqërore, politike. Tani arrim te pjesa praktike, te ana e tmerrshme por e dobishme. Shkencëtarët kanë vlerësuar rreziqet ekzistenciale me saktësi të jashtëzakonshme gjatë 10 vjeçarëve të fundit. Be rezultatet, nëse i merrni seriozisht, duhet ju ndryshojnë prioritetet.
Oxfordi si universiteti global i rreziqeve ekzistenciale. Instituti i mbijetesës humane i Cambridge-it, i themeluar me qëllim ekskluziv studimin e rreziqeve ekzistenciale. MIT Media Lab, me projekte mbi shanset e mbijetesës njerëzore. Nga vitet 1995 deri sot, ka lindur fushë e re shkencore, Existential Risk Studies, studimi i rreziqeve ekzistenciale. Dhe ajo fushë ka arritur konkluzione të frikshme. Fizikani Lord Martin Rees, astronomi mbretëror i Mbretërisë së Bashkuar dhe bashkëthemeluesi i qendrës Cambridge-it për studimin e rreziqeve ekzistenciale, ka publikuar vlerësimet e tij statistikore me saktësi të rrallë. Rreziku nga armët bërthamore, 6 deri 10% shansi katastrofes ekzistenciale brenda 100 vjetësh. Pandemia e inxhinieruar biologjikisht, 5 deri 12%. Ndryshimi klimatik i paktijeshëm, 2 deri 5%. Inteligjenca artificiale e pakontrolluar, 5 deri 25% sipas vlerësimeve të ndryshme. Bashk me llogaritjet e probabilitetit të kombinuar, shansi që të paktën miri nga këto skenar të ndodh brenda shekullit 21, sipas Rees, mbi 50%. 50%, shansi barabartë me hedhjen e monedhës. Ekzistenca e ardhshme, e varur nga hiri i monedhës. Por le të mos mbetemi vetëm te rreziqet globale teknologjike. Ka dimensione tjera. Nick Bostrom nga Instituti i Ardhmes të Oxfordit ka argumentuar se bioteknologjia e avancuar është ndoshta rreziku më i vështirë për t'u menaxhuar, sepse është i demokratizuar. Armët bërthamore kërkojnë resurse shtetërore masive, por virusi i inxhinieruar mund të prodhojë sot, teknikisht jo etikisht, laborator universitar me financim të vogël. CRISPR. Teknologjia e editimit gjenetik e zbuluar nga Jennifer Doudna dhe Emmanuel Charpentier, për të cilën ato fituan çmimin Nobel për kimi në vitin 2020, ka ndryshuar kufitë të mundshmes në biologji. Pas tyre, editimi i gjenomit ka ardhur brenda mundësive të grupit të vogël me njohurit të specializuara. Bostrom e quan këtë rrezikun e demokratizimit të destruksionit. Shkatërrimi masiv që dikur kërkonte burimet e shtetit, tashmë bëhet i aksesueshëm nga grupe të vogla, madje individ. Dhe çdo qytetrim, nëse ndjek trajektoren tonë teknologjike, del në po atë pikë. A ka ekzistuar ndonjë qytetrim tjetër që ka kaluar këtë pikë? A ka mbijetuar? Heshtja e universit na jep përgjigjen statistikore. Ndoshta jo. Ky argument është i rrallë, por i fuqishëm. Çdo qytetrim i industrializuar, sipas fizikës themelore, konsumon energji duke prodhuar entropi, nxehtësi, emetime, ndryshim atmosferik. Kjo nuk është gabimi i njerëzimit specifik, është pasojë e termomekanikës. Çdo civilizim industrial e destabilizon atmosferën e planetit të vet. Nëse kjo është e vërteta universale, nëse çdo qytetrim del nga faza e tipit të parë duke dëmtuar planetin e vet, atëherë mbijetesa nuk është thjesht çështje e menaxhimit politik. Është sfidë themelore fizike. Si kalohet nga planeti dëmtuar në sistem diellor kolonizues, para se planeta të bëhet i pajetueshëm. Kjo kalim, nga tipi 0.7 ku jemi ne, deri në tipin ërte dhe pastaj du, kërkon koordinim global, vendosje drejtë e burimeve dhe paprekje teknologjike të problemeve. Dhe ndoshta shumica e qytetrimeve nuk e koordinojnë, sepse interesi afatshkurtër, interesat grupore, konflikti mes kombeve, këto janë jo gabime individuale, por struktura evolucionare. Struktura që na ka shpëtuar si specie gjatë 100.000 vjetësh lufte mbijetesë, por që na vret tani kur jemi bërë shumë të fuqishëm. Evolucioni na ndërtoi për të menduar afatshkurtër. Universi kërkon afatgjat. Dhe kjo tension midis biologjisë sonë dhe kërkesave kozmike mund të jetë filtri madh final. Por historia nuk mbaron me rreziqe. Ka edhe shpresë konkrete të dokumentuar. Projekti Breakthrough Starshot, i lancuar në vitin 2016 nga Yuri Milner dhe Stephen Hawking, planifikon dërgjimin e probave miniatur, sa një stamp poste drejt Alpha Centauri me 2 shpejtësi dritës, duke arritur atje brenda 20 vjetësh. Teknologjia bazë ekziston. Velet e dritës, të shtyrë nga lazerat toksor prej 100 gigawatt, mund teorikisht të akcelerojnë protat e miniatur në 20% të shpejtësisë së dritës. 20 vjet udhtim.
pastaj 4 vjet për sinjalet të kthehen. Brenda 60 vjetësh, brenda jetës së shumë njerëzve të gjallë sot, mund të kemi imaze të sistemit të Alpha Centauri. Kjo nuk është ndrim. Kjo është projekt inxhinierie aktiv me financim real. Projekti Breakthrough Listen, me $100 milion të investuara, po skanon nyjet dhe galaktikat me sensitivitet 1000 herë më të madh se çdo program i mëparshëm SETI. Ai skanon frekuenca radio dhe laser njëkohësisht. Deri tani, heshtje. Por heshtja e hetuar me seriozitet është ndryshe nga heshtja e injoruar. NASA ka program aktiv për gjetjen e biosignatures, shenjave kimike të jetës, në atmosferat e egzoplanetëve. Teleskopi hapësinor James Webb, i lancuar në dhjetor të vitit 2021, ka kapacitetin të analizojë spektrin e atmosferës planetare nga qindra vjet dritë larg. Nëse planet tipi i Tokës ka oksigjen, metan, ozon ose nitrous oxide në atë proporcion, kjo do të ishte tregues biologjik. Biosignature. Shkencëtarët janë optimistë se brenda 10 deri 20 vjetësh, nëse jeta ekziston diku afër, do ta zbulojmë shenjat kimike. Por edhe nëse zbulojmë biosignature, kjo do të konfirmonte jetën mikrobike, jo inteligjencën. Ve heshtja e inteligjencës do të mbetej. Ndoshta e amplifikuar, sepse nëse gjetem jetë mikrobike kudo, nëse binomika është e zakonshme, atëherë problemi i heshtjes bëhet akoma më i madh. Nëse jeta e thjesht ekziston kudo dhe inteligjenca nuk, atëherë bariera midis mikrobeve dhe mendjes është filtri real. Dhe ne e kemi kalluar atë barierë, por pothuajse askush tjetër nuk ka. Jemi të jashtëzakonshëm. Jo ase ne shumë jemi, por sepse kalimi nga biokimi deri te vetdia kozmike, ndoshta ndodhi vetëm një herë. Tani le të ndryshojmë kornizën plotësisht. Le ta kthejmë paradoksin e Fermit nga teleskop drejtuar jashtë në pasqyrë drejtuar brenda. Çfarë tregon paradoksi i Fermit rreth nesh, rreth njerëzve, kur e studiojmë jo si pyetje astronomike, por si pyetje antropologjike? Ai tregon diçka tronditse. Ai tregon se ne, njerëzit, jemi çuditërisht të aftë të injorojmë kërcënimet ekzistenciale reale, duke u marrë me kërcënime relative të vogla. Kemi ndërtuar arsenale bërthamore dhe pastaj arritëm t'i ato nga diskursi publik. Kemi parë raportet shkencore mbi ndryshimin klimatik për 30 vjet dhe debatimi politik mbetet cikel i pafundëm. Kemi krijuar rrjete sociale me kapacitet të paprecedent për polarizim dhe dezinformim dhe i quajmë kuote 68. Biologu evolucionar Richard Dawkins nga Universiteti i Oxfordit ka shkruar se evolucioni natyral nuk prodhon kujdes për afatgjatsin, prodhon kujdes për riprodhimin e menjëhershëm. Kuote 69. Si e quajti Dawkins, nuk kujdeset për shekujt, kujdeset për orën, për ditën. Gjenomi juaj dëshiron vetëm një ringjë, të shumëzohet. Jo ta shpëtoj qytetërimin. Jo të mendoj parametrat e Kardashevit. Dhe kjo tension biologjike midis instinktit afatshkultër dhe nevojës kozmike afatgjat, ndoshta kjo është filtri i madh universal. Jo armët specifike, jo klima specifike, por pa aftësia strukturore evolucionare e çdo specie inteligjente për të menduar në shkallë kozmike. Astronomi dhe filozofi Thomas Kuhn nga MIT në librin e tij historik Kuote 70 të vitit 1962 ka argumentuar se njerëzimi progres përmes kuote 71, jo progresit linear. Ne mbetemi brenda paradigmes derisa ajo kollaboshet e nuk funksionon, dhe pastaj bëjmë kërcim kolosal. Ndoshta qytetrimet funksionojnë njëjtë, ndoshta ka nevojë për kërcim paradigmatik kolosal, ndryshimi rrënjësor i mënyrës se si mendojmë rreth ekzistencës kolektive, para se njerëzimi të kalojë filtrin e madh. Dhe ndoshta pikrisht ky material, paradoksi i Fermit, heshtja e universit, filtri i madh, është kontribuese e vogël në atë kërcim, sepse sa herë që milion njerëz kuptojnë strukturën e rrezikut, rritet pak si pak shansi i mbijetesës. Kjo nuk është autoreklam, kjo është logjik probabilistike. Informacioni ndryshon vendimarrjen, vendimarrja ndryshon fatin, dhe fati i qytetërimeve nuk është i shkruar. Ose kështu dëshirojmë të besojmë. Tani diçka delikate, diçka personale. Ktheu te analogjia e kompresimit kohor. Historia e tokës si 24 orë. Ne, njerëzit,
ekzistojmë vetëm 4 sekondat e fundit. E gjithë historia jonë e shkruar, nga Mesopotamia deri tek Instagrami, zë vetëm gjysmën e fundit të asaj sekonde. Vetëm 2 mjetat. Dhe tani bëni pyetjen personale, jo si specie, si individ. Jeni zgjuar, le të themi, 50 vjet. Kjo është afërsisht 24.000 ditë. Brenda historisë 4 miliardë e 500 milion vjeçare të tokës, ato 24.000 ditë tuaja janë 0.000005200 të sekondës. Asgjë. Shkëndije shkëndijës. Pikë atomike. Por ky mendim i frikshëm i vegjelisë absolute, nëse e merrni siç duhet, nuk ju mbyt. Ju çliron. Sepse kjo pikë atomike, 24.000 ditët tuaja, janë të vetmet ditë ku ju ekzistoni. Universi ka 13.8 miliard vjet histori, dhe vetëm atë periudhë të vogël mund ta jetoni. Ve çdo vendim që merrni, çdo lidhje njerëzore që ndërtoni, çdo ide që gjeneroni brenda asaj periudhe, ndikon katjoinën e atyre 2 mjetave të sekondës. Fizikani Carlo Rovelli, nga Universiteti d'Aix-Marseille, i njohur për punën e tij mbi gravitacionin kuantik dhe librin e tij filozofik 7 mësime të shkurtra fizike, ka shkruar me butësi: Jemi pjesë e kësaj natyre të mahniqme, dhe kjo mjafton. Jo sepse nuk kemi kohë, por sepse jemi, si shprehje specifike e materjes kozmike, mrekulli e vonuar dhe e çmuar. Kjo perspektivë ndryshon diçka. Nëse filtri i madh është para nesh, nëse ne jemi qytetërim i ri dhe i rrezikuar, atëherë çdo ditë e mundshme është fitore. Çdo zgjidhje e problemit global është triumf kundër statistikës kozmike. Çdo fëmijë i lindur ka brenda tij mundësinë e qytetërisë kur ne nuk do ta kishim pasur. Dhe nëse filtri i madh është pas nesh, nëse jemi anomalia e rrallë, atëherë çdo ditë e mundshme është fitoria mbi probabilitetin. Jemi ata që kalluan, jemi mrekullit. Në të dyja skenarët, fitoria janë njëjtë, ekzistenca e vazhdueshme, mbijetesa, progresi. Dhe pyetja nuk bëhet a do të mbijetojmë, por çfarë do të bëjmë me mbijetesën. Paradoksi i Fermit mëson diçka të rrallë në filozofi. Mëson nga mungesa, nga ajo çfarë nuk ekziston, nga heshtja. Kjo qasje ka precedent historik. Sherlock Holmes, personati famshëm i Arthur Conan Doyle, ka thënë njëherë diçka të paharrueshme mbi qenin që nuk lehte natën. Fakti quajtur anomali, jo sepse ndodhi diçka, por sepse nuk ndodhi. Heshtja e qenit ishte dëshmi. Mungjeza e zërit ishte shenjë. Heshtja e universit, mungjeza e sinjaleve inteligjente, është dëshmi e njëjtë. Por dëshmi për çfarë pikërisht? Dhe si e interpretojmë drejt atë dëshmi? Filozofi dhe logjikanti Nick Bostrom, sërish ai sepse puna e tij mbi këtë temë është e pazvendësueshme, ka propozuar diçka me emrin argumenti antropik i rishikuar. Idea: ne, vetvetiu, jemi dëshmi statistikore. Fakti që ekzistojmë, fakti se ne jemi aty për të pyetur pyetjen e Fermit, na vendos në grupin specifik të atyre që kaluan filtrat mjaftueshëm për të arritur këtu. Kjo nuk tregon se filtrat nuk ekzistojnë. Tregon se ne i kemi kaluar ato deri tani. Por kjo krijon bllokun e mbigjetuesit, paragjikim njohës ku ne si mbigjetues nuk mund të vëzhgojmë ata që nuk mbigjetuan, nuk kemi akses te historitë e qytetërimeve të zhdukura. Kemi vetëm heshtjen e tyre, dhe nga heshtja ndërtojmë statistika. Kjo është njëkohësisht epistemologjikisht solide dhe ekzistencialisht tronditse. Jemi si vetmi shëtitës që doli nga pylli i rrezikshëm natën dhe ndërtojmë teori mbi rreziqet e pyllit pa e ditur se sa shëtitës nuk dolen. Ndoshta janë pak, ndoshta janë shumë. Heshtja nuk na jep numrin. Dhe ndoshta kjo pamundësi e njohjes absolute, kjo heshtje epistemologjike si dhe astronomike, është mësimi më i thellë i paradoksit të Fermit. Mund të bëjmë çmos të dimë, por brenda kufizimeve tona njohëse dhe kozmike, siguria absolute mbetet e paarritshme. Mbetemi me probabilitete, me shpresa, me vendime të marra nën pasiguri. Dhe ndoshta kjo, pikërisht kjo gjendje e pasigurisë të ndërgjeshme, është ajo çfarë e bën njerëzimin veçantë. Jo siguria jon, por aftësia jon për të vepruar me kujdes,
me dashuri, me vizion, pa siguri absolute. Vetëdia pa siguri. Vullneti pa garanci. Kjo është kushti human, dhe ndoshta, kjo është gjë e rrallë kozmikisht. Kemi kaluar shumë territor së bashku, nga matematika e zbrazëtisë deri te fizika kuantike, nga arkivat e fshehura deri te rreziqet ekzistenciale, nga paralajmërimet e Hawking deri te urtësia e lëb, nga filtri i madh deri te pasqyra e brendshme. Tani është koha për diçka të ndryshme. Tani është koha të ndryshojmë emocionin. Nëse keni ndjekur gjithë rrugën, ndoshta keni ndjer frikë. Kjo është e natyshme. Kjo është e shëndetshme. Frika ndaj rreziqeve reale është reakcion i arsyeshëm, ndryshe nga ankthi iracional. Frika racionale ndaj rreziqeve të vërteta është instrument evolucionar i vlefshëm. Ajo ju bën të veproni, jo të paralizoheni. Por ka ndryshim i madh midis frikës që paralizon dhe frikës që mobilon. Carl Sagan, shkrimtari dhe astrofizikanti i madh amerikan, i cili gjithë jetën e tij shpenzoi duke i komunikuar njerëzimit madhështinë dhe brishtësinë kozmike, tha diçka që ka qëndruar me mua. Kjo planet e vogël e shpërndar midis hënave, planeteve dhe galaktikave, kjo pikë e vogël e errësirës kozmike, kjo është shtëpia jon. Kjo jemi ne. Çdo person që ke dashur ndonjëherë, çdo person që ke njohur, çdo person për të cilin ke dëgjuar ndonjëherë, çdo qenie njerëzore që ka ekzistuar ndonjëherë, jetoi aty. Ky mesazh, pika e kaltër e vogël të famshme të fotografuara nga Voyager 1 në vitin 1990, nuk synon të na mkys. Synon të na rimontoj, ta ndryshoj prioritetin, të na tregoj se çfarë ka rëndësi realisht. Nëse universi është i heshtur, nëse jemi të vetmit, nëse jemi anomalia kozmike, atëherë çdo njeri nga 7 miliardë 800 milion njerëz në këtë planet është rrezja e papërsëritshme e vetëdijes kozmike. Çdo njeri është, literalisht, jo metaforikisht, atomi i universit që e ka arritur nivelin e vetnjohjes. Atomi që e shikon vetveten. Materia që mëson se ekziston. Kjo nuk është lirizëm. Kjo është fizika e vetëdijes e aplikuar në kontekst kozmologjik. Imagjinoni diçka. 13.8 miliard vjet errësire kozmike. Shpërthimi i madh, Big Bang, dhe materia e energjia shpëndar. Grimcat elementare formojnë atome. Atomet formojnë rreth ndërjellore. Rreth shemben nën gravitacion. Ndizen yjet e parë. Yjet shndajnë hidrogenet dhe heliumet e thjeshta në karbonin, azot, oksigjenin, materialet e ndërtimit të jetës. Yjet plagin dhe shpërthen, duke shpërndar pasurimin e tyre kimik në hapësirë. Ky cikel përsëritet. Brezat e yjeve pasurojnë kimikisht galaktikat. Toka formohet. Kimika primare ndërvepron. Molekulat organike vetë organizohen. Qeliza e parë. Evolucioni, kompleksiteti, kafshët, primatët, njeriu. Dhe pastaj, dhe kjo është momenti madhështor, nga ky njeriu i vogël, i bërë nga pluhuri i yjeve, del ky mendim. Ku janë të gjithë? Kjo pyetje, pyetja e Fermit, nuk është pyetja e njeriut rreth universit, është pyetja e universit rreth vetvetes. Është universi i cili ka arritur nivelin e vetëdijes dhe pyet: a jam i vetëm? Dhe kjo është transformimi i frikës në vetëdije. Jo largimi nga heshtja, por pranimi i saj. Heshtja e universit nuk thot, askush nuk është aty. Mund të thot, je aty ti, pyet e veten se çfarë do të bësh me atë. Heshtja nuk është fundi i historisë. Heshtja është largjimi i personazheve të tjerë duke të lënë skenën e lirë. Çfarë do të bëni me skenën? Por duhet të jemi të ndershëm deri në fund. Heshtja e universit ka edhe dimensionin e saj të fundit. Jo vetëm pyetja ku janë të tjerët, por pyetja ku do të jemi ne? Termodinamika ka fjalën e fundit mbi historinë kozmike. Entropia gjithmonë rritet. Çdo sistem i organizuar, çdo çdo planet, çdo qytetërim, çdo galaktik ka fun. Ylli në diell ka akoma 5 miliardë vjet jete.
por pas tyre do të zjerohet në hipergjigant të kuq dhe do të djeg tokën. Pas kësaj, do të bashkohet me erën e ngushtë të bardhë dhe gradualisht do të ftohet. Pas qindra miliard vjetësh, ijet e fundit do të shuen. Pas 10 vjetësh, vetëm vrimat të zeza do të mbeten. Pas 100 vjetësh, edhe vrima e zeza do të avullojnë nëpërmjet rrezatimit Hawking. Universi do të arrijë gjendjen e maksimumit të entropise, të vdekjes termodinamike. Heshtje absolute. Fundme. Pa vetëdije askund. Kjo është e vërteta termodinamike, dhe nuk ka argument shkencor kundër saj, afat gjatë. Por ka diçka tjetër. Ka perspektiva që duket e parëndësishme afër asaj termodinamike, por që është ndoshta e vetmja gjë që ka kuptim brenda saj. Brenda 5 miliard vjetëve derisa dielli shpërfeu, njerëzimi, ose çfarë do të ketë evoluar nga njerëzimi, ka kohë teorike mjaft për të lënë sistemin diellor. Nëse mbijetojmë shekullin 21, nëse e kalojmë filtrin, nëse bëhemi tipi i parë, pastaj i dytë, atëherë perspektiva hapen. Kolonizimi i sistemeve diellore afëruese, ndoshta edhe më largët. Ndoshta evolucioni biologjik dhe teknologjik drejt formave ekzistance kaq të ndryshme sa ne sot nuk mund t'i imagjinojmë, ashtu siç një baktere nuk mund ta imagjinojë Beethovenin. Dhe brenda asaj largësie, ato forma ekzistance, qofshin biologjike, kibernetike ose diçka krejt tjetër, do të mbajnë brenda tyre gjurmën e asaj pjetëje origjinale. Kuote 86. Vendoshta deri atëherë, nëse mbijetuan edhe të tjerë, nëse u takuan, mund të ketë përgjigje. Ndoshta heshtja ka fund. Ndoshta fundi i heshtjes fillon me ne. Kthehemi te viti 1950, te ajo kantine në Los Alamos, te ajo drek e thjesht, te ajo pyetje e thjesht. Enrico Fermi nuk ishte romantik, nuk ishte filozof, ishte fizikan i sakt, pragmatik, madje i ftohtë. Ai kishte kontribuar në ndërtimin e armës bërthamore, armës e cila mund të kishte bërë aq dëm. E dinte çfarë ishte njeriu i aftë të bënte, dhe e dinte çfarë tregonte matematika kozmologjike. Universi duhet të ishte plot. Prandaj heshtja e mërziti. Nuk e trente, e mërziti. Sepse nuk kishte kuptim. 75 vjet pas asaj dite pyetja mbetet, por ka ndryshuar peshën e saj. Nuk është më pyetja e fizikanit pragmatik mbi anomalinë statistikore. Është pyetja e njerëzimit mbi fatin e vet. Shkencëtarët, Drake, Sagan, Hanson, Kardashev, Rees, Bostrom, Loeb, secili hodën rrezën e vet drite mbi heshtjen. Dhe çdo rrezë zbuloi diçka tjetër. Zbuloi mundësi, rreziqe, shpresa, paralajmërime. Por asnjë rrezë nuk e shpuri heshtjen. Ajo mbetet. E vetmja ndryshim, 75 vjet pas Fermi, është kjo. Tani e dim se pyetja është serioze. Tani e dim se heshtja është dëshmi. Dëshmi e pa dekoduar, por dëshmi. Tani dim se ne, si qytetrim, jemi pikrisht aty ku teoria thot se shumica e qytetrimeve zhduken ose kalojnë. Tani dim se çfarë bëjmë në 10 vjeçarët e ardhshëm, si menaxhojmë teknologjinë, si koordinohemi globalisht, si shikojmë për te interesit afat shkurtër. Ndoshta përcakton nëse heshtja do të vazhdojë të quhet _quote _88_ apo do të quhet _quote _89_ A mendoni se do ta kalojmë? A mendoni se njerëzimi ka aftësinë të ndryshojë paradigmen e vet, evolucionare të mjaftueshme për të shpëtuar, apo besoni se instinktet tona biologjike afatshkurtra janë shumë të thella? Nuk ka përgjigje të saktë. Ndoshta kurrë nuk do të ketë, por ndërsa mendoni atë, mbani mend. Fakti që po mendoni atë, fakti që ky material ekziston, që keni kuriozitet të mjaftueshëm për ta ndjekur deri këtu, që mendja juaj specifike, me historinë e saj specifike, është duke pyetur pyetjen kozmike të Fermit. Kjo nuk është rastësi e parëndësishme. Kjo është universi duke u pyetur veten. Dhe sa herë që kjo pyetje bëhet, universi bëhet pak më i vetëdijshëm, pak më pak i heshtur. Nuk ekziston konsensus shkencor mbi paradoksin e Fermit.
Kjo është diçka që duhet thënë qartë. Ndryshe nga ndryshimi klimatik, ku konsensusi shkencor është mbizotërues, debati mbi paradoksin e fermit është i vërtet, i gjallë dhe shpesh emocional midis shkencëtarëve. Dhe ky debat e pasqyron tensionin fundamental midis dy vizioneve të ndryshme të universit. Astrofizikanti Seth Shostak nga Instituti SETI është ndoshta zëri publik më i njohur i optimizmit kozmik. Shostak ka argumentuar vazhdimisht se mungesa e zbulimit deri tani nuk është argument kundër ekzistencës. Ai thotë: shkurtes për shkurtes, shkurtes. Kuote: shkurtes për shkurtes, nëntëhjet, shkurtes për shkurtes. Shostak vlerëson se nëse vazhdojmë me ritmin aktual të progresit teknologjik, brenda 20 deri 30 vjetësh, Fuqia llogaritëse dhe sensitiviteti i antenave do të na lejojnë të skanojmë milion yje dhe gjas do të gjejmë diçka. Astrobiologjia dhe astrofizikantja Sara Seager nga MIT i ka punuar gjithë karrierën e saj mbi gjetjen e shenjave biologjike në atmosferat e eksoplanetëve. Ajo ka zhvilluar listat e molekulave kimike që mund të tregojnë procese biologjike aktive dhe ka argumentuar se teleskopi hapësinor James Webb dhe pasardhësit e tij do të jenë të afta t'i zbulojnë ato brenda dekadës. Seager nuk është e sigurt se do të gjejmë inteligjencë, por është e bindur se do të gjejmë shenjat e jetës. Dhe nëse gjejmë madje edhe mikrobike, ky zbulim do të jetë ndryshe nga çdo zbulim shkencor ndonjëherë, sepse do të thotë se jeta nuk është e rrallë. Dhe nëse jeta nuk është e rrallë, atëherë pyetja pse nuk dëgjojmë inteligjencë bëhet urgjente sikur. Nga ana tjetër e debatit qëndron Nick Bostrom. Bostrom ka argumentuar provokues. Nëse zbulojmë jetë mikrobike në Mars apo Europën e Jupiterit, kjo do të ishte lajmi më i keq mundshëm. Pse? Sepse nëse jeta e thjesht formohet lehtësisht kudo, nëse hapi nga kimi tek biokimi nuk është filtri, atëherë filtri i madh duhet të jetë diku tjetër, dhe me shumë gjas para nesh. Ky argumenti kundërintuitiv se zbulimi i jetës do të ishte lajm i keq ka bërë jehon të madhe në komunitetin shkencor. Bostrom e bazon mbi analizën probabilistike. Nëse gjithçka varet nga filtri dhe nëse filtri nuk ishte shfaqja e jetës, sepse jeta gjendet lehtë, atëherë filtri duhet të jetë kalimi nga qytetërim primitiv në qytetërim kozmik. Dhe ky filtri është para nesh. Biologo evolucionare nga Universiteti i Chicagot, Adrienne Zillman, ka argumentuar se vetë truri njerëzor mund të jetë anomali e rrallë, jo produkt i evolucionit universal inteligjent, por produkt i rastësive specifike evolucionare. Zgjerimi i korres parafrontale, aftësia për gjuhën simbolike abstrakte, vetëdia narrative, këto mund të mos jenë destinacioni standard i evolucionit, por devijimi rrallë nga norma biologjike bazë. Nëse është kështu, nëse vetëdia si jona është anomali e vërtet, atëherë heshtja e universit ka shpjegim të thjeshtë. Ne jemi devijimi. Jemi aksidenti që shkoi shumë larg. Dhe aksidentet nuk janë të garantuara të vazhdojnë. Imagjinoni skenarin specifik. Nesër mëngjes, jo si metafor, si hipotezë shkencore serioze, SETI zbuloi sinjal të konfirmuar. Sinjal i pamohueshëm, i pakontestueshëm. Matematike koduar, prim numra, strukturë teknologjike, pa shpjegim natyral. Origjina, il 50 vjet dritë larg. Çfarë do të ndodhte? Shkencëtarë si Dr. Catherine Denning nga Universiteti York të Torontos kanë studiuar saktësisht këtë skenar si disiplinë akademike, contact studies, dhe konkluzionet janë befasuese. E para, reagimi i parë do të ishte mosbesimi, jo nga bota shkencore, por nga institucionet. Qeverit do të ndallnin lajmin, jo nga komplot, por sepse protokollet dhe hierarkit institucionale nuk janë ndërtuar për vendimmarrje kaq historike brenda orëve. Derisa të konfirmohej, derisa të dilte komunikat zyrtare, do të kalonin ditë. Dhe brenda atyre ditëve, interneti do ta kishte lëshuar informacionin para se qeverit ta konfirmonin. Kaos informacional. E dyta. Pyetja çfarë u tuajmë do të ishte ndoshta pyetja më e vështirë politike dhe filozofike që njerëzimi ka parashtruar ndonjëherë. Kush flet? OKB-ja? NASA-ja? Ndonjë organ i ri i krijuar vetëm për këtë? Dhe çfarë thuhet? Jemi miq?
Por si e definojmë miqësinë midis specieve? Jemi të interesuar? Por kjo nënkupton korespondencë 100 vjeçare bazuar vetëm në fizikën e dritës. E treta. Ndikimi filozofik dhe fetar do të ishte i pallogaritshëm. Pjesa e madhe e teologjisë njerëzore supozon veçantinë e njeriut si qenie kozmike. Zbulimi i inteligjencës tjetër do të sfidon shumicën e ndërtimeve teologjike. Jo t'i shkatërroj, por t'i sfidoj, dhe sfida fetare ekzistenciale e kësaj matësie ndaj miliard njerëzve njëkohësisht nuk ka precedent historik. E katërta, dhe kjo është befasuese, shumica e shkencëtarëve besojnë se reakcioni human neto do të ishte pozitiv. Jo paniku, jo kolapsi social, por diçka tjetër, bashkim. Sepse sinjali do t'u tregonte të gjithve, të gjitha qeverive, të gjitha kulturave, të gjitha feve, se ne jemi të njëjtin grup. Grupi i vogël i pikës kaltër, kundrejt gjithçkaje tjetër. Ironikisht, kontakti me UQUOTE-20 mund ta bëjë njerëzimin për herë të parë vërtet UQUOTE-101. Por megjithatë, do të ishte bërtam frike brenda gëzimit. Sepse sinjali do të vinte nga 50 vjet dritë larg. Do të thotë se dërgohej 50 vjet më parë. Dhe ne nuk dim çfarë ndodhi atje gjatë këtyre 50 vjetëve. A janë akoma aty? A janë ndryshuar? A janë zhdukur? Dhe nëse janë zhdukur, nëse sinjali vjen nga qytetërim që nuk ekziston më, atëherë ne po dëgjojmë jehonën e tyre. Zërin post mortem. Thirrjen e fundit nga hapësira. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të ndiheshit nëse ky do të ishte skenari? Ka diçka tjetër mbi heshtjen e universit që rrallë diskutohet, diçka që e bën edhe më të thellë. Drita udhton me shpejtësi 300.000 km/sekond. Kjo është e shpejtë, por universi është shumë i madh. Kur në shikojmë një ill 500 vjet dritë larg, në shohim atë ill siç ishte 500 vjet më parë, jo siç është tani. Nga perspektiva jon, shikojmë gjithmonë në të kaluarën. Galaktika Andromeda, galaktika spirale më e afërt me rrugën e Qumështit, është 2.300.000 vjet dritë larg. Imazet që ne shohim të saj janë imazet siç ishte ajo 2.300.000 vjet më parë. Brenda saj, kur ajo lëshoi atë dritë, ndoshta kishte qytetërime. Ndoshta kishte civilizime që kishin arritur tipin të dytë dhe të tretë. Ndoshta po transmetonin sinjale. Por ato sinjale, nëse u dërguan, do të arrin tek ne 2.300.000 vjet pas dërgjimit. Kjo do të thotë diçka konkrete. Nëse ndonjë qytetërim në Andromeda dërgoi sinjal drejtuar 2 milion vjet më parë, sinjali mund të jetë duke mbërritur tani, ose mund të mbërritu 10.000 vjet më parë, para se ne të kishim antenat radio, ose mund të mbërritu pas 20.000 vjetësh, para se ne të jemi tipimnie. Vonesa e dritës nënkupton se universi nuk komunikon nëpërmjet bisedës në kohë reale. Komunikon nëpërmjet shkrimeve historike. Çdo sinjal që zbulojmë është kartë postale nga e kaluara, dhe ne jemi lecuesi potencial, lecuesi me vonesa të papritura. Fizikani italo-shqiptar Ethem Hajrizi nga Universiteti UBT i Kosovës, gjatë punimeve të tij mbi sistemet inteligjente dhe filozofinë e teknologjisë, ka argumentuar se interpretimi i sinjaleve kozmike kërkon më shumë se fizik, kërkon hermeneutik. Hermeneutika është arti i interpretimit të teksteve historike, i kuptimit të mesazheve nga kontekstet e ndryshme. Dhe çdo sinjal kozmik potencial do të ishte sfidë hermeneutike e pamundur. Si interpreton mesazhin e dikujt krejtësisht tjetër, nga kontekst krejt i ndryshëm, me fizik njëjtë, por me biologji, histori dhe filozofi krejt të ndryshme? Ndoshta heshtja jon nuk është mungesa e sinjaleve. Ndoshta është mungesa e hermeneutikës së duhur. Ndoshta universi është plot me shkrime, dhe ne kemi bler librat, por nuk dim gjuhën. Ndoshta keni pritur për këtë moment. Kaluat nëpër filozofi, fizik, biologji, rreziqe ekzistenciale. Por çfarë bëhet konkretisht? Çfarë mund të bëjë secili person, jo si abstraksion, por si individ real mbi këtë? Jam i ndërgjegjshëm se kjo duket jo proporcionale, por logjika lidhet, sepse filtri i madh, nëse është real dhe para nesh,
nuk do të kalohet nga vendime qeveritare abstrakte. Do të kalohet, ose jo, nga shuma e vendimeve të miliona njerëzve. Jo si aktivizëm abstrakt, si kompetencë. Rreth ndryshimit klimatik, rreth rreziqeve të armëve bërthamore, rreth zhvillimit të AI, rreth biosigurisë. Jo gabim informimi, por kuptim i thellë i probabiliteteve. Informacioni i sakt ka vlerë ekzistenciale. Biologjia juaj ju shtyn drejt afatshkulltërsisë. Kundër veprojeni. Kur merrni vendim, çdo vendim, pyesni. Jo gjithmonë, jo obsesivisht, por si zakon mendor. Filtri i madh, nëse është real, Kërkon koordinim global. Koordinimi global kërkon institucione. Institucionet kur bien në presion, kur konsensus interkombëtar dobësohet, rritet rreziku. Kjo nuk është pozitë politike specifike. Është logjike bashkëpunimit ndaj rreziqeve ekzistenciale. Ato që askush nuk di t'i zgjidh, energjia e pastër, ushqimi i qëndrueshëm, ani e sigurt, sëmundjet e pashëruara. Nëse keni aftësi teknike, matematike, shkencore, drejtojeni drejt problemeve të mëdha. Jo si sakrifikim altruist, por si investim racional në ekzistencën e vet. Paradoksi i fermit mbetet i hapur jo sepse njerëzit e zgjuar janë të neglizhent. Mbetet i hapur sepse kureshtja e vërtet, e gatshme të pranoj mosnjojen, është e rrallë. Pjesni pyetjet e vështira. Pranoni që nuk keni përgjigje, dhe mos u ndallni. Universi u shfaq jo kur kishte përgjigje, por kur filluam pyetjet. Ka gje fundit filozofike para epilogut. Gje frikshme dhe e bukur njëkohësisht. Nëse qytetrimet zhduken, nëse filtri i madh i ha, ata pa dyshim e dinin. Aspektet e shkatërrimit të tyre ishin të parashikueshme. Ishin shkencëtar, si dhe ne, ishin mendimtar. Ndoshta kishin ekuivalentin e tyre të Fermit, të Ries, të Bostrom. Ndoshta bënin paralajmërime. Ndoshta kishin debate politike. Ndoshta kishte ata që nuk dëgjonin dhe ata që ishin alarmist. Dhe pastaj, diçka ndodhi. E papritura, ose e parashikuara. Dhe tani ne, pa e ditur, ndoshta ndiqim po atë rrugë. Kemi shkencëtarët tanë alarmist. Kemi debatin ton të polarizuar. Kemi teknologjit tona të papjekura etikisht. Kemi kapacitetin ton të shkatërrimit dhe pamundësin ton aktuale të koordinimit. Por kemi edhe diçka tjetër. Diçka që ndoshta ata nuk kishin. Kemi perspektivën kozmike. Kemi paradoksin e Fermit. Kemi heshtjen e universit si pasqyrë. Kemi historinë e zhdukjeve të tokës si mësim. Kemi matematikën probabilistike të Bostrom si paralajmërim konkret. Kemi, me fjalë tjera, informacionin e mjaftueshëm për të kuptuar situatën. Kemi qelsin teorik të enigmës. Pyetja është vetëm, a e përdorim? Astronomia dhe filozofia Maria Mitchell nga Vassar College, gruaja e parë astronome profesionale e Shteteve të Bashkuara e shekullit 19, ka thënë: çdo formula që zgjidh pyetjen mbi universin, zgjidh njëkohësisht diçka mbi shpirtin njerëzor. Ajo nuk kishte paradoksin e Fermit, jetoi 100 vjet para tij, por kishte intuitën. Formula e universit dhe formula e shpirtit janë të lidhura. Paradoksi i Fermit na jep formulën e universit. Heshtja kozmike mund të tregoj filtrin e madh. Dhe çfarë tregon kjo për shpirtin njerëzor? Tregon se ne, sot, këtu, tani, jemi pikrisht aty ku historia vendoset. Nuk jemi spektator, jemi aktor. Dhe skenari nuk ka fund të shkruar. Në vitin 1990, sonda Voyager 1 ishte duke u larguar nga sistemi ynë diellor. Ishte të 6 miliardë 100 milion kilometra larg. Carl Sagan bind NASA-n ta kthente kamerën pas të fotografonte sistemin diellor për herë të fundit. Shumica e ushtoreve u kundërvun. Imazet nuk do të kishin blerë shkencore nga ajo distancë. Por Sagan insistoi. Dhe kamerat u kthien. Fotografia tregoi diçka të vogël, jashtëzakonisht të vogël. Pikë vogël, e kaltër, e bardhë, po tuajse e padukshme, e humbur midis shiritave të rrezatimit diellor. Kjo ishte toka jon. Kjo ishim ne. Të gjithë njerëzit që kanë ekzistuar ndonjëherë. Të gjitha luftrat, të gjitha dashurit, të gjitha sfondet e historisë, në atë pikë të vogël, po tuajse të padukshme.
Sega ne quajti pale blue dot, pika e kaltër e zbehtë. Dhe shkroj, shikojeni atë pikë, kjo është shtëpia, kjo jemi ne. Mbi të jetuan dhe vdiqën të gjithë njerëzit që ke dashur ndonjëherë, të gjithë ata që ke njohur, të gjithë për të cilët ke dëgjuar ndonjëherë. Gëzimet dhe vuajtjet e tyre bashkuara, mjera religionet e sigurta, ideologjitë dhe doktrinat ekonomike, çdo gjuetari dhe çdo bujku, çdo hero dhe çdo frikacak, çdo krijues dhe çdo shkatërrues i qytetërimeve, çdo mbret dhe çdo fshatar, çdo çift i ri i dashuruar, çdo nën dhe bab, çdo fëmijë shpresdhënës, çdo shpikës dhe çdo eksplorator, çdo mësimdhënës i moralit, çdo politikan i korruptuar, çdo superije, çdo udhëheqës suprem, çdo shenjtori dhe mëkatar në historinë e specieve tona, jetuan aty, mbi një kokër pluhuri të pezulluar në një rreze diellore. Pse e citoj këtë? Jo sepse është e bukur, jo sepse është poetike, por sepse është e vërteta fizike. Ne jemi kokra pluhuri, dhe jemi gjithashtu universi që bën fotografinë e vetes. Heshtja e universit rrethon atë pikë të kaltër. Por brenda asaj pike, brenda asaj kokër pluhuri të pezulluar, ka zë. Zë i vogël, i brisht, i çuditshëm. Zë i pyetjeve pa përgjigje dhe i kurreshtjes pa fund. Ndoshta heshtja e universit nuk është problem. Ndoshta është fon. Foni i zi i qelit që bën të dëgjohet zëri i vogël i vetëm, i rrallë, i pabesueshëm, i çmuar. Zëri i njerëzimit. Pyetja mbetet e hapur. Filtri i mat nuk ka kaluar akoma. Jemi midis. Por midis është vendi ku bëhen zgjedhjet. Çfarë do të zgjidhni ju? Kemi udhëtuar bashk rreth 63 vjet kronologjie shkencore. Nga vera e vitit 1950 kur Fermi bëri pyetjen, deri te observatorët më modern të shekullit 21. Kemi kaluar nga matematika e thjeshtë e zbrazëtisë deri te paradokset e mekanikës kuantike. Kemi peshuar optimizmin e Shostak kundër pesimizmit të Bostrom. Kemi parë heshtjen e universit si problem, si mesazh, si pasqyrë dhe si ftesë. Tani, para se të largohemi, dua të ndalem një moment te diçka që zakonisht nuk diskutohet. Vet akti i pyetjes. Kur Fermi tha ku janë të gjithë, ai nuk dinte çfarë kishte nxjerr. Nuk dinte se ajo pyetje e thjesht do të bëhej çelësi i debatit shkencor filozofik më të madh të shekullit. Nuk dinte se vjetra shkencëtar do t'i kushtonin karrierat e tyre asaj pyetjeje. Nuk dinte se materiale si ky do të ndërtoheshin mbi atë pyetje. Por ai e bëri, dhe kjo e bëri ndryshimin. Kurreshtja njerëzore, aftësia jon për të parë anomali dhe për të pyetur, është ndoshta aftësia jon më e çmuar. Nuk është aftësia jon për të luftuar. Nuk është aftësia jon për të ndërtuar, por aftësia për t'u habitur, për të pyetur dhe për t'u ngritur mbi ngjarjet e ditës së zakonshme dhe të pyesim. Kjo aftësi, e rrallë, ndoshta unike kozmikisht, është gjëja që e bën njerëzimin interesant. Jo fuqia jon, jo teknologjia jon, por kurreshtja jon. Dhe heshtja e universit, ajo heshtje e madhe e pasgjidhur, tronditse, nuk e tregon fundin e kuleshtjes. Tregon hapësirën e saj të pafundme. Çdo pyetje e re hap 10 pyetje të reja. Çdo zbulim krijon 10 mistere të reja. Universi nuk po mbaron pyetjet. Ai sapo i ka filluar. Fermi pyeti një herë. Shkenca ka vazhduar të pyes 75 vjet. Dhe ju, tani pasi keni ndjekur këtë udhtim, jeni pjesë e asaj zinshiri pyetjesh. Jo spektator, transmetues. Çdo person që dëgjon paradoksin e Fermit dhe e merr seriozisht, mbart brenda vetes, jo vetëm pyetjen, por edhe nevojën e përgjigjes. Dhe ndoshta kjo është mjaftueshmëri. Ndoshta filtri i madh kalohet jo nga teknologjia vetëm, por nga bashkimi i teknologjisë me vetëdijen. Urtësia e mjaftueshme për ta udhëhequr fuqinë. Kurreshtja e mjaftueshme për të vazhduar. Humiliteti i mjaftueshëm për të pranuar se nuk dim gjithçka, por vendosmëria e mjaftueshme për të vazhduar të pyesim. Universi hesht, por ai hesht me durim. Ai pret.
pret të shoh çfarë do bëjmë me 4 sekondat tona. Dhe ndërkohë, disa prej nesh shikojnë lart natën, vëzgojnë yjet dhe pyesin me zë të ulët. Ndoshta ndonjëherë dikush do t'i përgjigjet. Por sot, përgjigja jemi ne. Ekzistenca jon, kureshtja jon, vendimi yni çdo dite për të vazhduar, për të ndërtuar, për të kuptuar. Pyetja mbetet e hapur, e bukur, e rrezikshme, e pashmangshme, pikrisht si ne.